Sek. Ësht bërëmën gjes. Drekë në hëmë e rena. Yeah. Hajnë tjerë e unë kina. Shumë isha se si djersite ma. Ja, unë vetë të mbrina. Unë e veqë e lypi punën e puna. Së dëmë i këmu. Parë yeah. Malqojnë mjekë rëdhëm. Përshëndetje, mirë se erdhët edhe në një prall me Tupan. Ora 20:30, sonte pak mysafir, pak humor, pak muzik, pak edhe mësusat Bitonia, Burimi, më mbrëma mirë se erdhët. Sini, qësh përshkon muzika? Super. Ashtu të nëjë dorsëm? Gradualisht ka dalë, po. Sa ditë tha kina dorsë më bëllë? Për 2019. Aja, për 2019. Duar të rukitje për Bitonin. Mishtemi, sonte e kom tëftuar një politikan, një të medjas, një që sëpëjtën mi bo 300 profesione, një që sëpëjtën qështë e të najtë me ta mas mirë e kishok, që është përleash me ta, hisë sëpëjtën më shajtë me ty, është i madhë sa dijet. Fisnik Ismaili, eftojnë s'kelë. Qështë e, ja, s'niva. Sniva që a tha për muvët. Ka do, Alek, që kohët ma poshtë, këtë rakë atë, se mund është mërdzu. Qa bënët? Qështë e? Mirë fanë mirës. Snive? Po sniva krejtë që më thë. Po s'ka lidhje. A snive pëse ke mëra, pa snive se ke njësë mu plakë? Suni isha, pa i dyjat ka pakë. Thashtë, so, unë të e kom një politikan. Po që ato një... Një njëri që po nën media. Okay. Një njëri që sp
Po, pa hi e mja prish pak shefin për lojat me ty shan fill. Po, ve shapet jesim shok, po. Nështë ati me të shok me mu, po une me ty jo. E, ta është si dhënoh është jo, po une si dhënona, mu edhe më shojnë edhe si dhënona, që është letë. A je sigurt? Si dhënona. Si dhënoh me këkon, a? Ku e bëfes? Me që ata që zdu mu i dhënoh, si dhënona. Po, veç kur t'i shon njërës t'i shumë, i shon, i shon, i shon, tash kur për t'shojnë, pak problem. Jo, mërë më kanë shohë dhe marët. Po, jo, bashkë ata shohë. Unë kur se këmë shonë, a i konë që së më ka shohë. E tash që ata që për më shojnë, unë... Jënë që ata që si ki shohë. Ti viti tri, këmë premtu që së shohë mo, dhe së këmë shohët. Që ka pive për viti? Për viti tri, piva jupi. Fanta, s'ka va jupi mo. Fanta. Interesant që është metë në kryu, mu për shemë, kur t'kaloj ka nëjë duguje protokollave, që a era protokollave ma asocionë në vitin e ri, se di për të tjere të vesh, a di ka njerë që ta kujton dhe shka? Unë mu me kona mantijat me Coca-Cola për vitri, po sahër ha mantija me Coca-Cola, e ha shumë, gjithmonë vjeli, interesant është. Po atë me Coca-Cola bluna që është mantija, se s'pë marrash? Mantija? Po. Me Coca-Cola. Me shty me Coca-Cola. A, me shty me Coca-Cola, me nëva që... Kombinimi o teper i mirë. Po kure te prënë gjithmonë vjellë, gjithdo vitri si fmi kom vjellë, edhe pësu qkysh atë e ongër, më në tija me Coca-Cola. Të po është promë në emision? Po. Në rëtë kë? Qysh kalove, qysh unishe? Mirë. Pak problem marë në për emisione? Jo, me se kom pasë për problemën. Nuk pëjton? Ja. Së kom arsujeve të tu. Je deputet? Je, po. Dy herë? Era dytë, po. Një herë ta ka nërshu, një herë? Njëherë, një akëm shu. Njëherë, një akëm shu. Jo, kërë shu. Deputet i panvarën. Që tash po? Ama mjë më konë deputet i mvarën e i panvarën, tash kalëzën ati njëve. Po kjo është visi një fazë kalu se dherit konsolidot një parti e re, mas një anisi më varë për partijës të re. E cila e rëta onë ka më bo. A jeshë zërë më konë, dhe më thonë, i varën? Jo, jo. Kur jeti një pjesën i grupit caktum, ti vepron për brenda që aty në suaza që i ndërton qaj grupët. Edhe për dërisa i e rahat me qatë grupë, ti vepron që aty edhe i e rahat me ta edhe arrijet një pajtushmëri, një farë kompromisi. Në momentin kur nuk ka mu kompromis, në momentin kur nuk ka mu pajtushmëri, njëri që del, për shemën, utën, si kur gjithë raport tjetër edhe në punë, edhe në biznes, kur e të i punu dika, e të mirë krejt, idet, veprimet i bëni bashk, e të mirë, në momentin që janë njësë më koni pak në oqën për në arsio se tjetërën, qërë me ndru punën, shumë normale. Se plasi, e di që ki thonë me një emision në këtë vëmë duket, që është tja parë edhe fundit, mo që përfoli për këmë dami. Po, jëm lotë të folë, se u bon shumë muaj edhe ndodhe një sanë që... Po, veqë u edhe për kalëzëni edhe sanë, s'për kalëzëni për burë. Kalëzumër edhe atërë, s'ka pas mu pajtushmëri me një një tjetërin. Jena konë dy grupe, një grupë pak ma radikal, tjetëri ma i moderum, të cilë të komplimentojshim një një tjetërin. Dhe në momentin kur jo, ba, Shëshelio radikal? Po, ti radikalizmi, unë e përthëm pak ma radikal, ti përthu radikal, ti radikalizmi shkën edhe deri në natë pikën terrorista, radikalizmi ka një farë matja, po kuptën, po kërë... Jo, unë njësa dhe pak pikimis që thojnë radikalit e lira që janë... Unë që më pajtu shpesher me dosane, do veprime, do metoda që më bo aty, dhe... ka posë rosti që edhe i kombrujt ato metoda, me qenë se jënë votu edhe jënë vendosë më ndërmarë që ato masa edhe atëhere kur nasi grupë vendosim e bo diqka, atëhere pajtosh me nacionë. Po mas një dulë që faktikisht nuk ka qenë fër demokratike kjo puna vendimeve, do vendime i kanë marë do individat caktu. A si këni ditë, dhe më thonë? Edhe do bomo dokë demokratike krejt që e vendimarja, atërë veç kanë njësë ankesat edhe. Që aty janë njësi që ajo ishtë që gjeneza e probleme, puna e vendimarjes, mas shumë të metodave. A një konë përgatitun që për shpërthën që ka shpejta?
Kush? Ju. Po që rëtash. Mënyra se që shë ndodhe... Po të sepse aja unis me një SMS që dulë publik... Së dosht me dalë kur? Po, së dosht me dalë kur. Në ashta për publiku në dosht me dalë? Jo, me pse me dalë biseda private... Se ju që që gjithka burë. Ju mas pare ku i nikon vetë vendosë, ju që që gjithka. Një dishka private të pëdëkës ose të ledëkës me pas ju kini qitë. Kini tonë është për të mirën e publikut. Nëse, për të mirën e publikut, në afera pronto, që jo dalë, nëse këna qitë, ka qitë dikush tjetër. Afera pronto, që jënë publiku mesajët private, në momentin që një biset private e cila mundët me damtu publikun, shkon merë prokuror me të njofshëm, shtim bon borde me të njofshëm, atëherë ti pedamton të mirën madhore, pedamton prunën publike, atëherë o shumë e udhës me publiku. Po këtu, kur gjo kjo ndamja dhe kjo fërkimi në mranave dhe vendosje, kur gjo se ka damtu pasunim publike, apo kuptëm, ka qenë një konflikti mrenëshëm, i cili zgjidhët mrena. Të jetë të thonë, thuj që tash më shku me publiku problemet të një burë e një gruje me dalë në rrugë me aqit krej qka qështë i zjedhë. Burë e gruje në martu për qef, nuk e ndalë me lip vota për martu. Edhe na për qef. Lip vota me... Edhe na për qef si grupë këna funksionu. Jeni dalë partia në umër një. Po. Momentin që delë partia në umër një, krejtë sytë populli pas ka kaju. Po. Momentin që i ka krejtë populli sytë kaju, do me di qa ka bëhat. Ju i njën fushat me problemet. Vini dalë për i fushatës me rezultatet mirë. Shumë regullë, votusi do me di që apo botë. Votusi do të mu informu drejt për këtë punë. Dhe votusi do të mu informu drejt për rezultatin në kësaj punë. Nëse vendosim mu do, adin arsyet... Për sot do ke mas që ti e si me si që ju kini vendos mu do? Nuk u do kërë. Jo, asë së konë aty momenti ndamjës, aty o konë momenti kër plasin një farfushate e egrë, ndaj a idës fillimisht, e masë në ndar njerëzve tjerë, në mënyrë të pa drejt, me qita ta si njerëz të këshit që pëdojnë me bo një farpushi edhe me rëzhu Albinin. Pikajt me rëzhu, a i kryetar partijës nuk u konë. Po që edhe së konë, po dhe, adhe mja pamuncu mu bo kryetar kërkush, s'ka mujt ati mja pamuncu mu bo mu kandidu si kryetar. Po krejt... Hajde! O, hajde, hajde! O, ku je oj gjysë, një sahtë të tirë, o, Valamal! O, të maqeta, Valamal, gjoftë, reja, je vërri forë, si je, ku je? Ku je vërri forë, si je, a je mi? Ku je, Valamal, bravo të kofë, ty të kam majaronin, mos afirtë, matë mirë të mo. Fisë të gjithë molle, a je vërri forë, si je, a je vërri forë, si je, a je mirë. Shka duhet me dhe zënë media, për herë parë, fisë të gjithë molle dhe policia për qafën, po mirë në gëtë. Që tërë policë o kona e se e ka rekta, unës të kam prekë me dyrë. Unë jam në brojqe të shtetit, në brojqe të këtë i venit. Ku ke monumentit? Edhe të pëdëkes. Unë kom shumë shok luftës që gom policët për qafë në regullisht në ta. Për qafë edhe që qëronin të anëherë, a ka mundë si vishpak me për qafë? Hëtë. Ta hongë shka zërë, mënë hapë. Me bom një hongër zemër, fisniki smojli, dy ditë s'ki nevoj me hongër bukë, se shek ka është zemër, është zemër lojnë. Fisniki smojli. Êshtë e në frezë me shtimë. Oj, një me zemër, këta në vetë vendosi, ju kam jetë zemër anë e, oti. Qëre, pikrësht, akuzemi të largu vishë pakësan, se tashtë të valjone shërbet, i kina pësijet, i kina spunzorit, po kë është demel. Ti je mësu me të marë policia në pytje. Se më kanë lona s'qilës. Urno, urno, merë në pytje ti, t'ju shërbejone, po. Fisnik i smojli. A prish pun me ditë, one a jetë vetë vendosje, a si e vetë vendosje, një intervjistë, vish 10 pytje kam e ti bo. Na e gjekujna, mu thash më ka shu shteti, edhe pëdëkeja më ka shu. Mas po e betimin t'i e kje dhonë kushtetot, ta shëmas s'ka mu mu betu në kushtetot, Valamal, modeli ma i rije mu mu betu në laptop ta shëmas. Ka dole se për mërë në thonë. Mu kone e kushtetë e bënë qashtu, a vëti kushtë të din? A për uqen shtetë në shëve, nëse u... Ja, ja, falj, falj. A do me limona me portokal? A limon që ajo? Po. Oshtë laqin, ta shone duna me bo reklam, ta oshtë laqin, është tuj me gaz, me shijet limonit, portokallit, mandarines, me shumë shijet e tjera. Hajtë portokall të për. Edhe me shijet gjothit ka më duke, ta ka me shijet gjothit, Valamaj. Me shijet gjothit ka në shpit të ti. Ani pra, me lang gjothit. Fisniki Smojli, ti kam zgjedh disa personalitete. Unë e kam e ti dhonë opcionit e mija, qore pa zgjedh vish një onë në ski. Amo, jo dy emna ti mi përmen, ti ki me përmen vish një emën. U zhe, Valamaj,
Ujo? A jam në pse më kam dhënë opsione, ti kimë vesh një onë kimë zgjedh, është kusht e ki rregull për policisë, fisnik ti e di një morën pyetje për policisë 100 herë. Pse më zgjedh ata? Po duhet më zgjedh marr burr tash pse më zgjedh? Më mira që më hopta që më dashtonat. Jo, unë tash jap opsione. Ti teatri është kriteri, jo mos shkoj të zgjedh. Intervista thirret sa është fisnik Ismail vetvendosje. Ky po thotë sosh, tash e vendosim na, e vendos shteti. Fisnik Ismail, për kryetar partie. A ishtë dosht me konë, Albini, Visore, apo Hashimi? Si mas të e, njonin kime përmend? Visore ka kry qash pun të mirë. Vish emnin, po është zotë, mblo, jemës ma shërgohet. Visore ka kry qash pun të mirë që se kësha ndru. Me toj, ke jena dollë partia, por në gjedhët e 2017. Pra, unë të thamë për Visore mirë, në falë, ja? Falë mirë shumë. Fisnik Ismaili. A moju në sonë të më konë vetë vendosje jo, a? Për të më është me zgjët të shkojtë, ashtë të kështë jenë për dëkete. Fisnik Ismaili, personi favorit për ty, është Donika Koda e Bajupi apo Linda Morina? Linda, natyrisht, ka bo kongë për mu, Donika s'ka kënë kërë për mu. Respekt shumë të malë. Fisnik Ismaili, me dit a jetë vetë vendosje, shkrimtare ytë i preferum, do të më konë Ismail Kadare apo Recep Qosja? Ismaili, me qenë se kom... Për shkak të emnit, bi emnit. Jo, dyqysh, kom lexu ma shumë prej ti edhe në stilin, tash jëm t'i folë për të shkrumit e ti, jo për qasjen ti politike, se për asë njonin s'kom... E pëse s'pja lënë publikit me e bo analizën, po i te bo analizën, mos e është si to, si s'nik, vlothë kam shumë, mundhin zëtë, vishë emnin kalëzëm. Prillin e thyme, e kom shtu veprën ma doshtu në Shqipë. Që i kom ledzu, kështu që i Ismail Kadare. Okej, reperi jëtë i preferum nëse je në vetëvendosje, a është nëjze apo është unikatili? Unikatili, definitivisht. Okej, ligjërosë jëtë fetar nëse je në vetëvendosje, a është Don Lurgjergji, a është Shërqet Krasnishi? Do të me zgjedh një onën. Që tash, qëre, unë e mas pari, s'ko me preferinë të fetare, me Shëfqet Krasnishi nuk jëmë pajtu për dosene, do deklarata që i ka thonë, edhe menoj që është në raste është më kupë, për infraktin mopi. Ashtë e unë për përspjegoj, për mu që jëmë njeri shumë liberal, Dom Lurgjergji më duke ma liberal se Shëfqet Krasnishi, kështu që Dom Lurgjergji. Fisnik Ismaili, nëse jetë vendvendosje, heroi jëtë komtar që kishë posjef me mojtë portretin e tina, do të me zgjidhë njoni. A gjesh kastrioti Adem Jashari. Do të me mojtë portretin e tina në dhëmë, njonit. Pak pytje të ngusht e kjebo. Pikresht. Që kjo pytje shumë ngusht, po me qenë se gjesh kastrioti edhe Adem Jasharin e ka frimzu për me vazhdu që atë rrugën e vete, nëse du na me zgjidhë me zdyve, atëherë gjesh kastrioti. Fisnik Ismaili. Nëse jetë vetëvendosje, komandonë të ytë i gjallë, a është Rejxha, a është Ramushi, a është Antoni? Anton Gjunja? Definitivisht Antoni, me Antonin i kemi kalu tre muj të mrekullushëm, në kom respekt shumë të madhë për to, tre muj të fështirë dhe të mrekullushëm koshare, unë e qaqë ma shumë se... Fisnik Ismaili? Në kom pasit me ndonë një LDK. Una, jo, Rustem Berisha Onakë, edhe është komandanti kësharës. Fisnik Ismaili, idollit politik, që me pas mundësi sot me bo, Albin Kurti a Ibrahim Rëgova? E, që to, unë e menoj që kjo është pytja vetme që s'kom përgjigje. Bravo. Dë boft mirë so këtë i sponsorit. Une, problemin, me krejtë respektin për veprën Ibrahim Rëgovës, për cilin ka pas momente që jëmë pajtu, ka pas momente që jëmë pajtu në antrinin tam, një kosisht edhe me Albinin, ka pas momente që jëmë pajtu, ka momente që së pajtu në me to. Unë e mendoj që një popull ose një parti politike nuk duhet me e kriju një kult personaliteti edhe mu ka për një personi edhe qatë person me idolizu te i mase në mënyrën qysho idolizu Ibrahim Rëgova edhe qysh ka njës mu idolizu Albin Kurti e kjo për faktin se që
Në momentin që njoni për ty në shkon masnena dhe partia kur s'knelët, dhe ka së knelë kur, me bo me shku Ramushi, AKS s'knelët kur, ja, Dul Hashimi, për dhe ka së knelë. Problemin që në matë matë që kena pasna, ka qenë qaj idolizimi që ka nisë mi u bo Albinit si individ, kur na kena funksionu shumë mirë, kur kena funksionu shumë mirë si grup, edhe menoj që si grup arrin shumë ma shumë, edhe si grup merë vendime ma shumë, kështu që absolutisht, adin që ish me pasdo ashtu në një, me idolizu një person, sot e kisha pas, halo, këtë fotografinë e Ibrahim Rogovës në kulete, dhe kisha këqyrë, kisha qele, kisha kajtë, që ish si halo, gjallë, që ish ka plët njerëzë, unë e smenoj që duhet më nëmvarë fati një popullin në një njeri, po në grup njerëzë. Dhe më thonë, s'ka të baj me kulete. S'ka të bëjmë me kolegë. Që harroj që të pyetjes. E lojmë pa përgjigje. Fisnik Ismaili, gjikuan rrethana dhe në kohë të ndryshme. Okej. Që kjo pyetje e zgjashme kështu. Si mas teje, Trimnesh, është Shote Galica apo Gjeve Ladrovci? Veç emnin, t'lutna. Pa i Trimnesh e anë dyja tash, s'po mësë... Një anë do të me thonë, bu, qëre, ka cila po të nga e zemra ma shumë. Formullo, pyetjen ti reformullo, thuj, cila ma Trimnesh? Po të Trimnesh dyja. Po disjush edhe si në rastin e atë mjashorit dhe Skënderbeut, edhe Gjeve Ladrovci është frymzu për Shotës, edhe disjush kur ajo është frymzu për Shotës, edhe onë e disjush e Shota krejt në ka jep këta herojt komtarët ma hershëm, neve në kanë jep krejt këtë vullnetin për me luftu luftën e 99. A kuptove? Po, e kuptoj. Pi përgjigje se Gjergj Kastriotit ma Ademi Ashojnë edhe Gjeves me to... I ka zgjedhë mëshmit. Unë e gjitha përgjigjen edhe te Ibrahim Rogova me Albinin. Qashtu pi zgjedhë. Ja. Adem Demoqina, po? Ja. Qështë në gjithë mojnë? Jëmë të folë për njerës që nga kanë frimzu para se me lindëme. Edhe pyqin e funit, vish mundësisht, vish emnin e pashtashti. Gjukata specialit ka dënu me 10 vjetë burg. Mu? Po. Shok dhome, do të me e zgjedhë ti. Mundësi ti ki me jetu 10 vjetë me ta, ose me Hashimin, ose me Berat Bujalin. Edhe e në gjykatë speciale, ha? As Hashimin se ka gjykatë, as Beratit për pavës vesërrej, po ti ki me e zgjedhë njonin për tëne. Jo, nëse ka gjykatë, Hashimin... Cilën ki me e zgjedhë shok dhome? Qire, Beratin kom qef me gjobit me pare, se aj një me i ka plët do padi të cilat... të cilat nuk e qojnë realisht në burg, po kështu të mujnë me a thy kryt me pare. Me a tha gjepin? Po, me a tha gjepin, me t'jam shilë qatë televizionet kryt që ato që po fryt me to. Ti po delë kështu anti media? Edhe unë, jojo, jaja. Koron një media e poshtër, atëra e du të mu gjobit, edhe kur gjobitësh, mas njëna... Këfilësh. Këfilësh, edhe shyrë, edhe zbosh mu i poshtër, po e kryn punën e medjes. Që që me Hashimin i shkoni interesant një 10 vjetë, veç ashtu mja përkujtu që që atë isha që ki me Romburg. Sko lidhe që... A mund është me rej Hashimin për më nejtë në dhome, tanë se do të muraj, s'ki qëmra pa u Rejnburg. Këtë rejsh 10 vjetë do të muraj me dika, na kishe mujtë me rej Hashimin, drejtë kalëzit. Jo e ku përdo që duhet veç muraj me shokun e dhomes. Ja, do të muraj në burg, këtë rejsh që ishka me bërë, jam konë burg zdisë herë. Musë më ka ndodhë më rejnë. Keramik. Në lezonin telefonit ti. Fisnik Ismaili, 100% nuk kam shasin aty me sapuna me kësi qëmë. Nështë ta kësh ardzu sapunin. A? Hashimin po thot që kësh ardzu sapunin. Shka kja, a jetë nëzun këtë sa shka? Jo, jam të shumë. Që ke borën dhe vendosi nuk është më asë njerë, po të kazoj pi qëtoshit, qëto pi që i pata pika dhe veselit, përgjigje të mora pi teje. Pa shfashin e bardë. Ajme se Kadria ka di këto përgjigje më të ty ma përgju telefonin për lejforet. Pa shfashin e bardë, fojnë zotë i shnetë, këthav qëto më zelhisht, fojnë zotë i shnetë, rujtë zotë i vlazit, bëbë në anë, më dhe zërë shetë i shtë nuk shetë i shënkullë, në një E falendrojmë policin tonë, Mikel Policin, shpesoj që jetu kalu mirë, ha, për njësh mirë. Jërë, shumë ratë. Ki bo shok, anti-shok, po thomë. Ki bo shumë njerës të mbrojt vetë vendosin, je prishme shumë njerës. Ata mërmene që mund është me e këthy tash ato. Po, edhe me ty pjesërisht. Nuk është prej, po prej ki mos pajtime, edhe një me shok distancohen, ku mu për edhe shok të cilë të... Unë posë shumë tafërme edhe të cilët
kanë shku në krejt kraun tjetër, për shamu. Me Lirakun shok shkollë dhe këm qenë. Jena rrit bashkë. Lirak qele. Po, jena rrit bashkë një mahal. Po, qëndrimet tona politike, qash në kanë, po sa qështë me aktivitetin e tina në komunën e Prishtinës e mënyrën, se që ka qasë shpendit e krejt, diqysh në ka bo, mos me besu që e qaj Liraku që e kom njohë. Pa, dhe Liraku si gojsh s'ka besu që e ti qaj shumë i vetë. Jo, bre, se kur të këqësh, që ti e fell e sheh që kom pas drejtë. Se unë e di që edhe në PDK ka njerës të cilë të sytë s'mujnë me pa, po që ati e fellë kanë respekt për mu se din që kom drejtë. Fis, sinceriteti... Se unë e besë kom bo kërgjët pa drejtë asë njerë. Edhe jo më koni sinqertë. Edhe qashtu që shë menoj, qashtu e tha. Pa, një deo është sinceritet edhe me pranu, me thonë kom bo gabime. Edhe unë ka i herë kom të pru për atër politikës. Po, unë e kërëm deklaru që s'kom e shajtë, kom thonë, po, është fakt që ajë situatë e kryume, në ka bo ma të ashpër në të shprehun, edhe mënyra se qyshe na konfrontu me njerëz, ka qenë nashta e të prume në raste. E pranon? Po, nëse kom lëndu dikon pa qëllim, kom kërku falje, po, une për veti e di që, po, jena sha me plet njerëz, po, kur nuk kom shajt, pa më shajt dikush. Edhe... Po, sa është ajo... Po, ta shte jo në përshkru një postim në shpetame, në profil tame, po e ndikush po të shonë dhe ti me këshyra, e me kreha, dhe pufe me doshë. Se ti një kohë une nuk shkru isha hesh për shemull në postime tua, ti vishet e postime të mija, vish me... A, pa një të ngutë shaka njerë ka pa. A, të ngutë shaka pa. Nuk shojsh, a? Nuk kom shojt as njerë. E fjaltar ona i rëshëshe, të ona valoj plum. A, një dhe ku një ka njerë. A, të ishin ku për dopsohet, fisnik i smajli, ku pi hu peshen, ky kej që ato fjallë të rona, heki pi veti të rëshoja dikuj. Po jo, bre, jo, vetë kom guc, po asë njerës të kom ofendu, me të guc, kom guc. Pak po s'pëdu me kalëzun të lëshen, pak, një kej. Një, s'pëm kujtojt. Po nuk i dhënë ona. Po, a një dhe, qaj e kom guc e na, dhe të jemu nuk ka njerë qështu, me linden, ma mi ke gjithu, dhe kun gja, për shemë, kure kështi linden me mak nuk kam. Se, të kom bo jull. Po, të kom bo jull. Po, fakt, kur mas kongës lindës, unë mas njëna u promovua qatë shumë që u bona deputete i trefëshoa votat. Val, shiku shmëria edhe hiti që shmatët në basë klikimeve. A unë janë aty do kongës lindës që e kështi... Linda Mërinës jenë matë klikumet. Jënë do kongës që e kështi lindën aty miknu në kongë. Ja, pak ka pasë. Pak dhe, po që dhe? Mirë dhe tash, ju kongës janë Prishtinë, për vëna një komuna Prishtinës. Në kongës janë kongë, në kongës janë tepit në kongë. Skënderbeg, Talia Kadrija që temën. Paj. A ka bo mirë, a keq të dosh me të shajtë? Po, së që më kam e që gëmën, së që më të thrasim. Ja, të thrasim. Edhe faktikisht më kanë thirë që shto edhe para, se me më thonë Kadrija në kuvend. Ta shi, kom dohë me pas një farë mjekre, një farë ftyre që ashtu pak... Skënderbegjane. Pak asi mesjetare, s'kom faj, edhe... Dok është si a i sportës? E, për ato, për 300 që ma unazën, edhe unazën e kom me elmi tina. Apo a? Do më thonë e ki idol, a? Idol se kom, po, kur pa dol filmi, është një farë anekdote interesantë, se kur pa dol filmi, që atërë, si unë koni thim, i kom përgjohë dhe ma shumë. Edhe ka pas njerës që im ka nalë, a dinë ma bëshin 300, ashtu. Po me nëjnë në Angli atje? Si pas filmit. Po, jo këtu jem konë, po padashkuën në Angli, edhe në Tiranë më komentojshin. Bashkë kur patarë filmin në Tiranë, kom qilu që anej. E patë po nëna em posterin në koditore. Filmin. Edhe ka po, edhe vesh kur po vjenë që atër banëshin bashku në gjumë. Fis. Po që unë, a jeti qëtu në fotografi? Për këqyrëm posterin e filmit 300, thash, po, one, aty ajtë colak, është qështu me një mburoj, e i ka ta dostat për mas, ty ra, shi, pak. Ajo, për këqyrëm, të e film. Tha e, ku je dollë kështu, thash, një montaje, o konë një kësi një garë për një poster të filmit në Hollywood, e kom qua, kena fitu. Tu me zbesua së njëna vetë. Për colak ka besu, se e din që ti s'pëjton me dollë colak, po ka dhëm këj me 300 shokë. Jo, tha, ku je dollë kështu, thasht, në stadion bre me tifoza, din se din. E këshyre ka jo, e din që të lak dalë, për të këshyre, tha.
Po kjo tha, ka muskë, tha, ti ki tulla. Që aty ja nisa me kesh, mos mu i tha, pa i ka dzu që jo është dikush që... Në onën së në rëmë. Po më përgjanë. Eftojmë një aktor tjetër, e ka një pikë, është Gjuviti. Aftojmë skenë. Hajde. Aftojmë në skenë Gjuvitin. Gjuvi, govënër. Gjuvi, steki. Ti paske vetëm, s'paske njekërve. A ja, nuk kam se, kam si ti leshin, rëde. A i mirë qështë? Mirë ti. Mirë me valën që, paske firë kitë musafirin, a? Pa. A valën ky, s'ka lanë shame pa ba. Kejtë shame të i ka marrëve ma gjupëm. Ja, kur. Ush, po s'na ke lanë shame ti, dhe që na ke marrë shame, na ke marrë edhe ato hekat e këni se... A ja, ko marrë. Më dhe që thaj, a ko mbo. Jo, jo, ne ka marrë edhe hekat. Ne ka marrë, po, ka mundësi. Jo, na ke përzi dhe biznis aty, na ke marrë edhe hekat. Kështë pi bojt do gërë, më di shka që ty, jo. Ska, shumë gjalli mirë, a më i ka vjedhë që të, ta është dorën zemër. Po nëjse, unë e rda për qëtërsen, ta është tatës... Nuk i shetë aty në të patë hekrat. Bërë në gjerëma me to. As, diju do gjerëma, di shka i shitë ke vjqë... Unë e rda për qëtërsen, valonë, mu s'ti lakna vëse dalësarme. Parë të mira, në vesh një nën tën hekër e në qëty. Nën tën? A. Ku jo bre? Ka sa shkon kilo? Ta është ka 10 cent, ka 20 cent, ka dhe ma shumë. Pare të mira. Po, ku bërë më të vetë një shka qeterbe? Ajde. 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 A, më si e interesu me bleni kalibe? Shumë është i mirë. Vëlla po, shumë është i mirë. Ka dalë, ej, mëse po zi, këti shka i duhet kali. Që edhe pak i kom që aty do në kuvenda. Po, atë ka thonaj tjetëri aty Skëndërbeg. E ku ke pati Skëndërbeg pa kali? Vëlla, shumë është i mirë, ej, po të kalëzëj. Qa shkali është i mirë është, i kupro për Gjermunia, ka orë është 4 herë 4 të DI. Turbo infuzion është. A, ka i në kuqe? Po, po, të trija ti ka me të kuqe, a? Edhe dëna? Po, dë i në veshin? Ke ti ka me të kuqe, a? Okej. Okay. A, po, do me ble. Shumë është i mirë, është kali me kvalitet, vishë, po të kalëzoj. E ka kvali... Qysh me kvalitet? E ka me këtë kvalitetin e juridikishtës. Fakultetin, bërë nuk e kvalitet. U kona si që i marrëshin në për televizor, a si që i thojme, a dina për sportë muzikore. E ka pas marrë dhaj bojleri. A me që i kënën? Blero. E, qaj? Bojleri. Qaj e ka pas marrë me një sportë muzikore aty. Shumë a kalli mirë. A, je interesu me mirë? Ska me kalli që më banë mutën, kjo njeri, mu më shkojnë zhagë komët kër hypin ta. Ja, ka, ka, kur për të bajt gjithat kalli aty në parlament, se nuk të bajt aty. O, a je interesu vlavja me ble? Shyre ku pe parkon mas pari. Bo se mërë të parlamenti aty, su më sumenet me magaraj. Ani, po nga të kvalet ta lill të qeveria? Kuku, ja, nuk bën, nuk bën valo, kuku shka është mas pelave të gaj. Nuk bën asa, asa ty nuk bën. Shyti ku ku të mundesh... Në ashta ma mirë me mejtë, veç me qatë bicikl që e kom me to shkojnë parlament edhe ecë bëllë shpejt. Edhe ma letë për Birona me bicikl se me kalit madhë në për qytetë. Ani, ani, vlavja, më ty tash se ma si pëthoj Skëndërbeg, se mu pas ka Loan, po, Loan i jetë vetë. Skëndërbegu modern me bicikl. E, ku dush, po të razoj. Loan i jetë vetë, pëthat. Oshë një prej parullave që ty ta ka qitë gazën, që i keshën në për Facebook. A, kur me qesim fotografiat e Albinit, a, që ma bojnë, që... Që postojnë kështu fotografia vazhdimisht, ta? Po, dhe Luani e zvet, ju... Po, është një që aty me një Luani, do montajat lëdhë, tha që i kam bo dhe... Adin... Do me thonë, këtë montajat si... për pare ki voti, ja? Ja, jo, në që asë i montajat zbëj, jo, në bëj sanet bukra. Për para, po thamë? Asë për para, asë kom bo montajat, në kom bo sanet bukra. Në kom bo fushatat e bukra, që a ki po të buku të levizis, që o konë me zamër, që o konë e kanëshme, unë kom bo. Të bukër, fitore pa qëllë, bëllë e bukër është. Ti ki bua? Thash fushota, thash jo njerës. Më dëkë që tha kështu, fusha nëjësan. Fusha me lullet e tjera. E, a pini kafe tash ma ta? Me që ta që i ka vendos, mos me na full, s'kem që a lodhë me pini kafe. Cilë që ma të pa përshtatëshmit për ju? Po, unë e s'pëdu me veqë u kërkon, unë e drejtë me thonë, unë as dhejre, unë prishë, unë se kom ditë. Aty një një vjetë ishë nda të taboret kjo me ata, kjo me këta. Shaboj që ti në gjumë asë? Una, jo, mërë, jo, jo, unë jem qasë njëri që kom mirë me të tënë. Kur du me pasë mirë, unë kom mirë me të tënë. Edhe në momentin kur ndodhe krejtë që ndodhe, edhe në posa që ishë me Aidën, edhe unë supajtova me mënyrën qysh Aidës i ndodhe krejtë që reagova,
Unë në qatë moment më vendosën, pa naj tentim temin, më vendosën kraone Dardane, që pe quinë. Cilë Dardan tash? Më lishës, po a i kraoj Dardane, të pithojnë se Dardane jo ko një pare që ka shprej që atë paknasin ma zashëm se tjerë, se ke tjerë kena pas paknasin. Pa keni më konë me i parti me Dardane na? Cilë, më lishën. Më lishën, po. Po tash si grup na jemi të funksionu bashkë. Si grup po, po. Edhe në mëni si... që muni me funksionu? Absolutisht po. Sa dhe Dardani o shkolle Albinit. O shkolle Albinit, po. Edhe që ata 40, shkolle Albinit. Edhe që ata 40 vetat që kanë dalë, po. Jënë pikrisht generata e pare Albinit, të shkollës të Albinit, shkollës politike të Albinit. Ata jënë, si me thonë, generata e pare që i ka rritë Albinit. Edhe ata kam po që Albinit o të ndryshu, edhe si tilë s'ka ndasht mu me bashkëpunu. O është të ndryshu Albini, a këta dashten me ndryshu se mos po vlejnë ato? Pjesërisht të dyjat, mas pari Albini, mënyra se qysh Albini e ka kriju që atë farë... Aure? Jo aurën, po që atë ndjesin që e, këta e kishin problem me faktin që a ka njës me thirë babë. Po, dhe dje, tonë këna thonë përfshi edhe Albinin, krejt aktivistat jenë atë njëjtë. E nëse krejt aktivistat jenë atë njëjtë, atër pëse naj aktivist më konë bi dikon tjetër. Edhe si t'il, krejt aktivistat nëse jenë njëjtë, atër krejt aktivistat du në pas drejten me kandidu, me vepru bashk, me bashkëpunu e jo njoni mu vequ pi tjerëve. Edhe që tu që e ndodhe i mënyra se që është Albini u vequ për tjero e mënyra që është Albini anisi me kryu qatë rëthonat e vendimarjes ke nashta thelbi i krejt. Kur që ka ditë që tu fësate me ana jashtë vetë vendosis, se tha, së këndut me dalë publik, se diqysh dulë si më kone për esitme. Dulë një ditën foltore Kadri Veseli, tha, një anor kom ju ngishik. Edhe ndodhe që ajo. Së në ka thonë neve, LDK-s i ka thonë. Ja, ju ka thonë juve. Ja, LDK-s i ka thonë, ma sakt i ka thonë Driton Selmanit. Driton Selmanit i ka thonë të ngishik, po juve ju ka thonë ju kalëzhin janor. E di. Një janor mërë një vesh ka thonë. A ka ditë nëjë sana, ka dorë nëjë... Nëse ka dorë atër... Bënuj sinqert, a dyshon që mundet më kone dhe dore huja që ka ndodhë krejt dhe i kjo? Qëre, tash krejt fajën e qësoj ndomjes, për nalon neve. Jo, jo, unë sim të lunë, njëm të bërë. Vesh për të kalëzoj, tash, në publiko paracit krejt fajën ndomjes të vetëvendosjes, i ka mejt neve që kena dollë. Apo këpëton, faktikisht në menojnë që ata vetëvendosja që isho formuaj, që isho të funksionu, që tash neve s'na ka dosht mo. Unë e ka koqë që jëmë një marginalizum aty edhe ka koqë nuk është se kom pas në e përkrajet madhe për lëvizjes në qëfar do aspekti që muni që lëvizjes ja ka një fort për mu po unë i kom funksionu, unë i kom grapu me të mija, kom funksionu që ashtu i kom dasht të të njësoj po thëmë dhe i moment fundës i kom ditë kush me kon është adin. Po në momentin që mu më shpallën edhe mu të rathore po qestë pa konkur hiq, atëherë thash këtu s'ka vena, nëse a i dhe një aktiviste cila ka vepru 17 vjetë e ka e krejt për vetës e shkelin që ashtu mrena natës, atëherë po mu i kanë edhe mu, edhe atë tjetërin, adin këndo që e shprej një tru paknasie, po mu i kanë me shkel mrena natës, edhe thjesht zdu me netë me një organizat tjilë. Kushe e ka orkestru krejt këta, se u do këtë që është fushat e orkestru me? Po mëndoj anatemimin e juj, atakimet nda jush. Po qaj grupi tjetër që jo konë aty, qaj që jo metë. Qaj, edhe unë e menoj që me një fjallë goje aktivistat cilët kanë shumë mas shumë të e kanë linqu, me një fjallë goje kanë mujtë më nalë. Edhe unë e publikisht e këmë thonë, Albin Nali, Libur Nali, adin ke pas njerës të cilët... Po të dhe Liburni, ja? Jo me, unë e pëthëm njerës të cilët jënë tafër të Albinit, të cilët Ata jënë brojtë të thonë, ja, nësë kena sho, adin aktivista tonë s'kan sho, po shonë populli, po në di shumë mirë qysh funksionojmë na, adin. E kena pas sistemin që ashtu, kur këtë dashti me sulmu dikën, ti e keni sulmet,
dhe mas një populli lëshuti, a ki po në Facebook njën e shën një koment keq, negativ, mas një krejt lëshuhën, shumë më fështirë me të livdu se sa me shajt. E njën e me shajt, mas një krejt lëshuhën të shajt. Bileti i dikë të zanë, nëse i ki gra bukur shumë Facebooket. A përjton mjë përgjish këtë njëzve në komente? Po më e pritoj, po kërkom vakt, përgjizna. Unë e zgjedhe i kohën kur mjë përgjish njëzve. Nuk ma dikton mu kërkosh kohën kur. Kur unë e këmu marrë me një. Qështë ki njerëva me të tanë mu përgjish? Po që dardan se diu shumë mirë e thotë se me dardan e njëna këgja dostat mirë. Se adin e njës ma bojnë ti dukës shumë nervoz, dukës që në stop cikletavë është kur shkrun. Dardan e thotë o veç me pa fisin kur këthen komente. Shtrihet në kauq. Bashë për shefe po këtë punë. Pa një gullu për djenja. Ashtu ty kesh veç elshon në një edhe i handë fara të zeza. Ose e lejzë një cigare, se akon njës me lejzë dhe cigare në këpa. Pra pa? Dishka nuk në regull në ty bërfis? Njëra inë se ata... Njëra cigare në burga akon njës me pi. Njëra inë me hek peshen e trupit edhe gogja si djallë pedant u do kështë që tu majt atë punë. Pas për duhna që tasha? Qka për më do kështë? 60 kilo më pak. Ma do t'i kun? Po, po e pata një pauzë një mushe deri magistrova, deri kryua temën diplomës. Kur hina u mshela në shpe me shkruj temën e diplomës. Qka po të temën e diplomës? Kom, masterin e kom krynë në Britani, Corporate Communication and Public Affairs, që është komunikim korporatash edhe afera publike. Do thot që i bjen komunikim, ose si me thonë, na që i thonë këtu marketing, ma shumë politik. Të edin që në mirë na me reklamim e marketing tashe sovjet, që këmbo ma shumë për korporata, do më thonë për kompani private. Pjesën e dy të misionit du të flasim, pjesën e parë të kushtoj ma shumë politikës edhe këtë. E magistratura është e orientume pak kah, ma shumë kah, aj marketingu politik. Se me qënë se dhe një në fund politik, me interesoj kemi mësu ma shumë për me... Edhe për që aty qëtove kile dhe janë njëse dohonin prapë? Jo, doni, akum njësë para 2 vjetë kur rashën burg për gazë dhe cjelës. Kur shef që qatë gazë dhe cjelës? 16 ditë në këpuca, që tu ma kanë zonë. A e një marrë vesh me thonë të na? Se edhe visori thame një emision që tu, s'po a merë me ane që bashkë që tu. Që tu mu ma zënë që tu, nëse si e dy s'ta banë, që tu ta zënë. Që ka që vëtër. Që shdhezët a ja? S'ko më rinë asë jo me dhejzë, mu ma kanë zonë pa dhejzë. Pa, të të shtru që shmi dhejzë? Së këmë provu në asë njerë, po thjeshtë, o veç ka një farë veni që ja afronë shkrepsën. Aha, me shkrepsë, dhe më thonë, s'ko ka me nejë kështu me shtypje me... Me shkrepsë edhe ajo, puf, ja njësë me në shkrepsë. Po hajde, gazin lëtësjel s'kanë mujtë më gjithë shkrepsë, atë bile kanë mujtë më gjithë? Na kanë qëkojsh të na ma shkrepsë. Po, a? Po. Edhe prapë arrishit me shti? Po gjëshim edhe shkrepsa me, po, edhe shkrepsa të dashkim e pëshetë. A hishin senet një natë për para i herë mas nejë? Ja, ty hinë sënët. Ty hinë sëllë? Po dhe? Po të kuptojnë sëllë, po zyët që i kini ju partit e ju, ja? E për atë pjesë mësën vetë mu. Zdo me kalzua? Zdi, jo, zdi. Zdi që shkanë hinë aty. Unë e kom kryvish mu. Ka ndodhë që aty, ty e transportu me... Kalzëm drejte në Europë i shmonë që i ki bu këto. Hade po thotë partia, po që jesim gazin lëtësjelës. Asne, se u shike që... Fatmir Lima për shembull vetë s'ka qitë kur, edhe ku jeni kun bashkë. Ka qenë më të rekun. Unë kom qef me jetu një jetë ku si bi pishmon për kur gjo. Qoftë edhe për gabime, në gabim që muj me bu. E pranoj si gabime, pranoj si dështime dhe komposme dështime. Aj, njeri për marrit suksesin, njeri t'ja këshyrin vë suksesin, nësë ja këshyrin sa dështime, sa rëzosh. E unë jëmë rëzosh shumë herë një temë. E dhe ka një herë, falë gabimet mija, ka njerë falë gabimet të tërkujt, po si bi pëshman për kur gjallë, hiq kur. Një, du të ndërpresim e pak... Që ki jam, kush jam? Du të ndërpresim e pak për me prit një aktor tjetër, dhe vazhdojmë... Ane? Eftojmë e kem një hegazhi, nuk ka i gatë se ti, se të matë gatë se ti s'ka kalëp mo, po në e thujmë... Dëmë parti i ka matë gatë se one, visare dritan që ushe. Drituni, nashta. Edhe visari. Visari pivesh shtiklat e nelta bo. Pak po. Se është tu pishon banes, aty se kom kushi. O është humoristi maj gati në herë, edhe më kuni gati dhe me bua i gara, Ilmi Taksiatlia. Eftojmë s'ken. Mirë mralma, a një mirë seni. Që shë? Skanderbeg.
Apo vjen mirë që të pash. Më mirë. Alan si. Çao bani ai në lol. Rash. Morzuja ja. Parte. Apo po nëni në sena jo. Kem diçka. Ha? Kem. Çka po punoni? Mirë, çshto. A ka ai punë për mua jo? Po gatuim kanë herë. Ti? A ka ai punë për mua? Jo vallai, herë pse? Sa u bë me të pa punë? Po ne unë. Po ne linda di që e urrita, alo ku në punë zonina. Ka të veç pak të linda di, po qajo, kur me në punë së po gjoj këku, më dhësë, lipi punë të raun. Lipi në e farë punë e të leje që shtu me mush, jastika me pamuk, pamuk i leje të që ashtu dishka ma, shumë e leje dishka. Ja, për punë ashtu, për punë duesh më shku në endë për punësim. Pa, pa, unë e grukesh me lëhen, ti endë për punësim, me mu punësu me lëhen. Kuj, unë me lëhen, ha? Jo, me që farë ti kur heq, arraje këto. Unë e doshta njerë me i me punu, pak, janë i sa me punu një farë punë, po, hisë beso me jesin punë, nuk e dija zesë sa punën e ku punu këtë jo. Hisë të mërmenja. Hina me punu e vëzhgus i kamerave të sigurisë me një depo. Shumë mirë janë i sa u bo nota parë prapë, po nona për këshyri kamerat, këshyri depo, kështu, penin i farë potere, isha të punu në depo në gilanë që aty, trapë penin i farë potere për që i krytë pak, veç akum gjithë një hojnit, krap e zungë në hojnit në depo në Prishtinë, krap e qova në polici, drejt, trak, po janë i shifi, shka e të bo, atë kom leon me punu në gilanë në Prishtinë, ashtë punë në gilanë kesh më për njerën që shme leon me avjel depo në pikojnit, krap e mora e qova në polici, tha dje i për jashtu në pipunës, ashtë pëse? Tha po ti i ke leon pa punë, a di sa punëtorë, thash nuk e di, i ka pas leon 17 punëtorë pa punë veç në Prishtinë. I këshin pas për jashtu se unë me gjithë hojnë i pigi leonit, ata në Prishtinë të ukonë, s'kohën ati me punu, nuk e le mo kërkush. E se qatë punë e lash, e kryta mo, ku me hi me punu, ljëp punë, s'ka, ljëp. Hina me punu më lerë, atë jo më knau që krejtë. Shumë punë e isha mirë, për së mra oke fërt me punu, se gjithë mund ata godishin ndërtesat mraoja. Unë e dhejë sa e lyshin katin e pestë, kur nuk shkojshë. Vesh pitë pesit e përpjetë. U lësha burë të lytë e poshtë, mi disi mësën s'ke pi katit pesit e poshtë. Vesh pitë pesit e përpjetë. Po dhe aty më dash me leonë. E aty më dash me leonë se janë nisën me godit shpija. U marrë ke shonë, me anë, dhe ke më ke musë, më dhe kësi me lytë me Lego. Me ato shenë fminja që lytë. Heqë, s'po marrëk. Edhe një punë e bona që aty, që ato se që marrëk për vetë, duke dija zvetë. E gjitha një kësi në shka për menunk. Spishta të spetav, vësh pak ma e mollë, qërë shabonora në përbanesa në përsena, qërë shabonora, klak, e gleli, qërë bonora. Kur gjo që kjo, po, unë së pohim punë me fakultet të emin, unë e kom të krymë me fakultet. Që? Pa, pa, kam fakultet e në krymë, për një vjetë i kom prymë, bachelor në masterin, kajtë, komplet. Se qatë banesë, se qatë dërtesën e fakultetit, u konën bachelorin ka të parë viti parë, ka dytë viti dytë, ka 8 viti 3, masterin 4-4. I ke lyt të tonë ata? I kom lyt ato, po ja, si kom lyt! Sone pikatit 5 të përpjet lyt! On të e posh nuk lyt heq, aty të rak, po ma... Une nuk ingojsh a ligjerotat për mrena, ingojsh a për dritare. Ingojsh a herë vit parë, herë vit 2, herë vit 3, herë vit 4. E kryta komplet fakultetin, vesh për një vjetë. Ashtu, u bo puna, ne ishe mund, u kryve atë fakultetja ka kejtë, po... Su po gjohë punë kërkon me himë Niva që të e po një par aplikacioni, këto të ju. Aplikacion? Një par... Je, audicion. A, audicion? Po, audicion. Shka o kjo? Audicion, që shtu kush di me buaj gore, me knu, me imitu, me bu në isan... Aha. Artistike në eshtimin. Une kom talent. Shka ki talenti? Une kom talent, mas pori talent jemi por, është jom i gatë. Talent jemi dytë është jom shumë i gatë. Po bëja i gotë, se jam te, për i gotë. Shkjo talent, jam majmodhë shkjo. Po dhe një talent e kom qeter. Di me folë të masë. Me posë hapësi e folë të masë, gjithë qështë. Që, thuje një fjali, unë e thëmë të masë. Rëpsam. Qështë edhe një herë? Rëpsam. Një fjali, thashë, një fjali. Fjali, mundë se është një fjali. Edhe ti thuje të para. Të para, demarkacion. A të para, a të për masë, po dhe une për të thëmë të masë, e të masë ne i kërë thumë rapsë, të thumë të mënë marë. Thuje valjantin i fjali? Demarkacioni. Demarkacioni. Që, a thash fjalin të masë? A që thuje dhe një tjetër, që? Jo, me qërtoa. Se s'po besojnë gjinja, që? Haj. Parlamenti. Parlamenti. A të volja të masë. Po të shabë dhe fjallin a fjalin kë? Do, është parlamenti ka shumë fjali. Aty, dhe me thonë, shumë bëndë lukë, fjalli ka shumë, nej që të puna. A di në isan se këto pas këtë mirë, pa a di në isan tjetë me imitu në isan, a di në i... Dive me imitu? Shka, kondi me imitu, hajtë, halëzam, pilë për të shtim punë. Dive me imitu me shalicën.
Qysh me shalice najt? Po me shalice, ati shumë me shalice. Po? Ati shumë me shalice, atë karo me punu. Po. Kumë bësht tjela? Kumë punua dhe unë e më lërë, po. Ha? Kumë punua unë më lërë një kopë. A dhe unë e kumë punua. Me shalice të imi mituë. Ka do foza me shalice? Thu e një fozë, cëndë ndush? Je se di unë fozët, kalëzë majt... Sa, kërë shke punu të ja? Ja. Hish kur? Dhe zë burë me shalicen. Jo, me dhezë mas parë me shalicen, këto do kablat këtu i të Kosovës, që jesin spoj pak. Ato nuk, jam bashkët mija, në t'i rohë kujt i prish. Mas parë me shalicen e merë, më në është me shtinë rrymë. Në fillim, fillimit e më në... Qaja është starti? E në thomë, mas parë... Ata në me shalicen e kallë, një farë, dyg me ka. Pak me trus me kallë. Mas që ta kash me shalicen, ajo është thotë. Thotë bënë kështu. Por to veç pak me uj, veç një kashore uj me pas. Ban... Që ti zollë? Që ti gjallë, rrë. Që ti gjallë. U mosh. Fu, to është me qitë kulisë, që është me... A fash? Bravo. Vic, nuk kom unë ai rëllët me shalicës këtu së në qëtim punë. Nuk kom. Ani që kina i plosh, thërëm. Jo, valoj, as plosh me qitë, vic, që do me hinë punë, thuje të mas një vjersh. A di një vjersh? Po. Cilën? Hara beli ciju, ciju, cuce mirë, cuce mirë, rrimi nesër më saferë. A shkojme një blok marketingu, edhe këthejemi me pjesën e dytë emisionit, ku du të foljem jo për politikë mo, po me folë për fisin, këtë jetën e fisit. O, shëqyrë mo, anë... Je lodhë me politikë, a? Jam lodhë, yeah. Veqa o maj menë qëmë, Albini a shpendi, kalëzëm tash. Për të përtaboj që të fundit. Në aspektin filozofik... E vetën o maj menë qëmë është Albini a Visorit a Albini. Ti... Çka po thonë? Në aspektin filozofik, Albini është kogja lexuar, në aspektin e politikave edhe ekonomisë shpande. Prapë se dove? Cili jo ma i menqe? Po ti s'mun është... Jo ma i lexushëm, nuk e t'ves ku shumë ma i lexushëm, për mu lexu, ja lexu e ca ati struje se kërkushë. Koeficientin e inteligencën së në qadiasionit, apo këtërnë, kërë e matë menqërin, me koeficientin inteligencës e matë, një farë mënyrë. Unë për thëmë, Albini është i lexuar në aspektin filozofik, në aspektin menagerial, ekonomik edhe të politikave, unë shpende e këmë po aty vepru, edhe shpendi ka bo punë të mirë, si pas meje, edhe si pas votuzve, se ndryshës si shvitu për zdy të gjithit. Me zorë, si e janë e dytë, me zorë, e janë e dytë. Po i s'ka lidhe qysh, aji. Po tutët me hinë në rinomërim, se këtu bo Arboni... Se me hinë në rinomërim, a ke kërinë në regullë. 300 vota mo, ma pak se 1%. Po, se si në rinomërim. Po ma si përket sigur, pëse se... A, në lëvna me zorë, në e konë? Që anë. Po ti kur fiton, pëse ki nevoj me hinë rinomërim? Ka të zonë. Më nxemë në burra, ki po atë rjerë tojë se vopo më nxemë, njo. A vendosëm na me hinë rinomërim, a jo? Në pas dollë mongë, ju këshit lypjë rinomërim. Kush? Jo. Në aqa drejt me lypjë rinomërim, a drejt e ka gjithë kush me lypjë, edhe Arboni e lypjë, edhe nuk ja miratoj gjukata. Sa t'ka i bë që e dorë për fune? Stive, stive se. Ndjesë komë vë t'lashmës t'ka sharru dora. Jo, ve zdi që akomë sërë. Cili ke maj menqën? Për IQ ke të folja, atë besohet që gjësht dhe bërlu bush e kesh IQ në matë njëllë se Bill Clintonit edhe matë njëllë se të Obamas. Ja, zbesej. Valoj e përsh, pro me ledzova me një artikull ku i këshin qita IQ. Karan të gamonet të lave, s'po di. Clintoni, Obama pat... Kush e ka matë, ato? Nuk e di në artikull e përsh. Êshtë një organizatë mensa që i matë. Edhe nëse e ki IQ në minë 148, nëse s'ga bëj, bësh antari mensës. Mensa e ka pytjet e caktume.
139 dikur pat George W. Bush, domethën Bush i ri. Pa 130-131 patën Obama dhe Clinton. Ja kanë fut. Ka mundësi më nështë edhe i kam su pyte për menë qa. Ka mundësi, gen gen. Shkoj me pak marketing edhe këthemi pas pak në pjesë në dytë në tralë në të pashë. Në lëpim. Bitonin dhe
Burimin, faleminderit shumë për këtë atmosferë, konga, atë pëlqej përgjithja? Konga e mirë është po. Më që këtë tekst ma qëtë gazin. I përzin pak semët, ha? I përzin pak, po. Është fakt është pak po. Kongin cest, ty të dashra mas në deljo, nona jo, gruja së jo, për kamë të fund. Na kështu tradicionalisht dashnin ndaj nonës e kena ma theksume se. Po, tash, a Anita a nona, cila? Ky tha nona ma përpara. Me mi do si me më dhëro. Zbën mi do, a? Po qërë dashnit edhe relacionet jë ndryshme së mund është skrasohën. A egziston dashnia edhe në këtë mosh? Qysh po më nënë? Po zakonisht, për shemëll, në menojmë që dashnia është veç 20 ja, vjeqartë, kur duhen e kur. Shumë e jeta jam funksionën dashnia, dhe s'dime funksionu ndryshe, une. Edhe që dashnin qëmë për para, për shka do, për personë me cilin jam, për punën që e bëj, për shokët e mi, për kolekt. Mas pare dashnia, mas një vinë krejtë se në tjera racionale. Mas në këtë logike, ja. Absolutisht. Edhe politika. Mishtimimi, këthy në pjesën e dytë të emisionit, do t'i falenderoj edhe sponsor tanë të emisionit. Laçin, pia zyrtare këti emisioni, uj i gazuar me shije të pemve. Ata shili edhe një. Ja. Infinit SHPK nga Prizrenje bje këtu në Kosovë. Viza.com, e cila ka sjell materialin Barisol këtu në Kosovë, është një material e cila mundet me hin punë edhe fisit, është nuk është si Cerada, është një material që përdohet shumë për tavana këtu, printimet e këto që bëhen, okay. Merë forma të ndryshme. Dino Company, pllakat e keramikës dhe gjithë alimentet për banjot e juaja, Kosova Model, fabrika për prodhimin e dyrve, dritoreve dhe kuzhinave. Moller Gipser Estetika Art, këta i falendojnë në njërë të veçantë për shkak se na kanë ndihmuar në kohën më të keqe kur na jemi bajt me punë të tyre e kanë përshpejtuar punën kur jemi bajt në objektin e televizionit. Jën nga Binça e Vitis, Valcen në Klin, fabrika për prodhimin e kubzave të betonit, gjithashtu këto kubza dhe i shtrojnë për oborre parqe rrugë, sigurisht mund mi vjet edhe shpendit për trotuarët që bëjnë, mund me kyçur të Valcen, nëse ju lojnë më lirë. Si dhe ordinanca stomatologjike e dental në pej me doktor Valir Haxhosaj, i cili përkujdeset për busqeshjet tona. Këtë stafi që aty i ndreqim dhe. Gjako. Okej. Te Valir Haxhosaj, e dental, është një doktor shumë i mirë. I bënë ma vetë dhe bravo. Është shumë markli. A e bona reklamat i mirë ajo, se ti e profesor për multimedia. A i bona veçajtë, sa me thonë. Po, mësë më shte ka hullumtimi jam, që atë se masin, jo se masin s'pëlqenë përgjigjet e mija. Ska dertë, jam i hapur, jam i sinqert, jam i gatshëm, që që kështë bërë ti përshëmë? Në magistraturën që e kombo që thash, që atë një mujën që thash, e kombo një hullumtim për efektet e reklama, njona prej, gjona është efektet e loje ndryshme të reklamave në konsumatorin. Po. Edhe aty e këshyrë cila se ki plëtojt reklamave. Unë i kom donë tri grupe. Reklama... Në punimin tonë? Jo, i kom... Reklamat, kur i kom vetë njerës se cila për reklama e ka ma shumë dikë, me ndonë se ndikon në ty ma shumë, cili loj reklama e ndikon në ty ma shumë për me bleni produkt caktum. I kom donë tri grupe. Është reklamat tradicionale që televizioni, radio, fletushkat e të ngjashme. Është ajo elektronike që tash rrjetet sociale, reklamat në përmes e-mailit, në përmes websajtave, SMS-ave. Edhe i kom do një grup tjetër të veçantë që ka të bëj me ma shumë aktivitete si promocionet, që kjo që i thojmë product placement, të më thonë venja produkteve, evenimentet e ndryshme, koncertet, sponsorizimet. Do më thonë, qitojnë grupet, edhe mas një komat krejt, edhe ta jënë përgjigj, për shembull, ka dalë që rrjetet sociale edhe televizionet, edhe fjalla gojës, jënë tri prej mënyra ma efektive të reklamimit. E që kjo me plasu produkte, që shtu më ka dalë dikun ka fundi, që ati me radjem.
Po kjo po del diku ka fundi me product placement. Po fjala gojës, fjala gojës efektive. Po fjalën e gojës më shumë ki kur kur të jeva një produkt për cilin kanë me folë gratë, për shambull, adin, në keks, që një gru e shërben mas njëna i flet këshikeve, kur pinë qaj. A dhe më tonë, thashe të thënë, qenë pjesë e marketingit. Është pjesa e tretë ma rëndësishme dhe ma efektive që ndikon njerëz për me rekomendit. Fisa, e të thonë që qëfë se shkojmë dikuna me pisë qaj që në atyrë dikush edhe atu livduk, keksin, dhe më thune, e ku ka të morë porë... E bën pavedije, ose ka mundësi që po, ka mënyra që edhe pagu njerës për me bukë. Që ta shpikuptoj që nënën teme ku kënë të pagu firma, të si pas në ditë, edhe të merën e nënën që ta që të keksë është një njërë... Influencus, për shamull, ki influencus. Ki njerës që jënë, të e ki pa cigare që i bojnë ambasadorët e vetë, ose ki produkte që i bën një farë ambasadori dhe. Që ambasadori vetë, merë për shamu cigare pa pare, edhe që ato masnej i qetë për para njerëzve, do me thonë, i marë njerëz që kanë influencë, bile mund pa të thirë për do cigare nëse s'ga bëjnë njerë, mu bëjnë masakur i tyne, po une jam ka du me lonë edhe spranova, po ti, së që bosh i marë dhe den televizion e full për ta, po kjo është qaj, qaj niveli i fjallës gojës që për thëmën e, ku ti influencën ata ty e dhejës, ty e lonë pa qëtën nga tyne, ty shtime abo hajtë dhezën i si, ty shtime provu, ty thonë që të të mira, adin, edhe ti praktikisht e shkep qatë fjallën e gojës. Fjalla gojës është mënyra reklamimi në përmes fjallës gojës është nuk o veç Kosovë, edhe pse këtu thashe theme të jënë të edin shumë shpëndome, po edhe shtetet tjera, është shumë metodë efikase e reklamimit. A dinë e kush ma mirë se ti marketingun? Une, marketingu është shumë fushë e gjonë. Marketingu është shumë fushë e gjonë. Une bëj reklama. Reklama është njona prej 4... Marketingu qysh e dojnë që tashë jenë 4 pëjat. Qysh të thonë. Price, qmimi, positioning, pozicionimi i një produkti në raft për shemull, pse i ki do produkte nivel synit e do produkte i ki poshtë, pëse dikun në manalt. Qaj që i qëtë nivel synit, pagun ma shumë për milion që aty. Dhe më thonë, price positioning, e harrua të rritën. Mi vetë mi lejmë zekin këtë pëja të di. Ti të thëtë shumë shpejt. Product, më falë, produkti është i pari. Produkte i pari, mas një price qmime, mas një pozicionime dhe në fundë promovime. Promovime në bënd për mes reklamës, për mes evenimenteve, kreqët me sa në shtikazoha. E qatë, une mirëna me qatë pjesë, do me thonë, une kom agenci, në gabimisht ju thojmë agenci të marketingu, të atojnë agenci reklamimi. Na reklamojnë produkte. Kua dalimi, reklamimi, marketingu? Marketingu e rrëk edhe këto tjerat. Reklamimi ja vesh një pjesë. Po, kur më thirë mu, për shkurethin e agencit, s'ki agencit marketingu, kur kurethin e ekspert marketingut, a vjen të tim fabrike dhe thotë, maro produktin që shtu, duhet me pas që të shije, duhet me aqit që të shmim, unë sindikoj klientat e mi në qatë pjesë, edhe pse ka njëherë mu i mi këshilu, e thonë e ki shmimin e nalt, nëse promovon me që të shmim, është të për i nalt, ule a shmimin, ose po, ka njerë që edhe futna në ato pjesë i ratë marketingu, së është që si di, po pjesën matë mirë edhe profesion që e kom është promovimi edhe mënyrat e ndryshme, qoftë në përmes një reklama televizive, qoftë në përmes një billboardi, në përmes një radio reklame, qoftë... Ta shi edhe të dhonë mësim për multimedia. Dhonë mësim multimedia, po e kom të kry me bachelorin multimedia në 98-ën, edhe ta shë masterin kukri. Qysha... është zërë me qatë dhjetë tonë me ajab dikuj tjetër? Jo, nëse ki që ka shumë përvoj, sa one, ja, se one që shumë kom prezentu, se ti për gjithdo fushat që do me abona... Ka njërë që jëtë menë që më po kanë zërë me kalëzu? Po ti që shumë, ti nëse ki kompani tonë, edhe për shamull që një klient, pezojmë, IPCO, e ka zakon për shamull për gjithdo fushat, mi thirë disa agenci, edhe ato masne me prezentu me ide, a i të kalëzën, e kom një produkt që kena me bo qëta, që ka që pare, edhe si cila agenci e bërë një prezentim në të cilin e shpallos që atë ide në vetë qysh me abu reklamën. Edhe ideja ma e mirë,
me buxhetin më të mirë, e fiton, e realizon fushatën. Ti në këtë punë nuk je modest hiç. E unë që shumë kombuqë si prezentimesh që për mu me jam si më shumë letë. Edhe përvoja, mas mirë im sënë për përvojës. Shumë shpesh tu që jam maj mirë. Sto më në që jam maj mirë, puna e më thë që jam maj mirë. Po dhe, po puna, po qatë punë ti ka herë vetë për vlerësën, po thune, kom to, kom ato. Oshtë të vërtit që shumë fushatë të ndërsën. Krejt klientat, krejt klientat. Gjëndë knoqë, në të paguhet. Qire, është profesion i cili shumë mirë paguhet në një botë normale. Agencitë e reklamimit në botë... Kosova paguhet, që e di që... Kompani multimilion, shetë të cilat i kanë ka 500 punëtorë. Këtu, unë e s'ku mujtë ma shumë se 16 punëtorë mi pasë të kur në erë, me 16 punëtorë. Ki agenci këtu që thojnë e kena 40 punëtorë, po kryesisht janë që si adin... që si edhe... Agenta, rarë, po dhe që i numërën, po me 16 punëtorë të mirë, munësh me menagju në Shqipni, ko menagju dikun 8 milion qarkullim vjetë me 16 punëtorë të mirë. Me Ogilvy. Me Ogilvy që atëherë kur kom bashkëpunu, para se me shqit atje biznisin. Edhe këtu qarkullime s'kanë qenë qasë në alta, se atje kem pasë a më cënë klienti cili telekomi pagun shumë, në kom shumë përvojnë telekoma. Ka pagun kur ka pagun, se s'pagun mo. Jënë reklamat, në një farë mënyre, kër e bënti një reklam për një produkt, është e maqme, se ti këshyrë, masi ka dalë produkti, së orë i shqitja, edhe klientat e mi, një pjesë e modhe, adin hezitojnë me më kalzu, adin po qyre po mirë, adin mirë ka ecë, po s'kalzojnë së ka pas rritje, mu më interesonë së ka pas rritje. Nëse telekom, së numrat rritje shqitë, ose sa veta të kanë marrë në shërbim të caktum, nëse je langë, sa të ka rritë shqitja, dhe se masnejna une, kur shkojtë të një klient tjetër potencial, du me thonë që kjo fushat e caktume, e ka rritë shqitjen e qëti produkti. Cilës për firmave kini mu mas shumë të? 120%. Qka merë si sukses tonën? Suksese kom kogja, une logon e valjes që ato si flutër e ka bo kompania jame. Dhe ajo ka qenë në një moment, këshyre valjën ku asët, është t'i falimentu. Në 2006-2007 e kemi valja, pat ka qenë veç vetë që atëre si kompani, edhe ka qenë shumë e shtrajtë, zdiat kujtot, ekstrem shtrajtë kanë qenë. Këna bli ka pesin e unë? E tashti, po. Edhe tashti vike në treg vike IPCO. U dike që ka marrë më operatorit dytë mobil. Edhe valja boni një hullumtim në të cilin dulë që dikun një 80% të përdoruzve aktual të valës, menzis përpresin që me dalë operatorit tjetër me ikë. Në basë të hullumtimit. Tash kure logariti, hajde që s'po dalin 80%, po dalin 60%, me hubë gjysën e klientelës, është e të mërshme. Edhe që ndodhë, që atër në anisë me ribrendu valën, ka që një projekt masiv për cilin thojnë, më kanë akuzu që kishe e komar me të njofshëm, une i ka dzoj me rezultate. Ka që një projekt masiv i cili... E ki marë paret për që ato? Po normal që i marë paret. Jo, krejt, po s'ka rëndësi. Ka që një projekt masiv i cili... e kishë për detyrë me rinjallë valën si brand, si markë, para se me hi IPCO me marë krejt klientelën. Dhe nëse të kujtojnë në fund që ajo krejt puna e në tre vjeqare, në fund ka përfundu me atë reklamën valë ashtë e Kosovës. Që nuk o ne farë slogani kur të këshyrë, së ne farë slogani, wow, adin, po qëllimi i krejt që ati slogani është mi kalzu që po hinë një telekomi huj e të rrime me qëta që është Kosovës. Për kuptoj, po. Njëtë një hupas propozu dhe unë ku marë pjesë të ndërpune, apo ta shkru Valja Male është i Kosovës për që ato së pranun, ata vishë Valja. Edhe si rezultati i krejtë kësaj, kur hini IPCO, mujti mi amarë veç 30% të etashti kure logari që të lejtë janë deklaru e ti i ke pështu 50%, atër unë që ato e konsideroj si sukses. Edhe valja me vetë faktin që 11 vjetë hala e përdor që atë brend edhe e përdor fuqishëm, kalëzën që i puna është e mirë. Përveç valjes unë e kombo logon e Zë Mobile-it, e kombo logon e Zog Mobile-it, nësë ju këto Zogu që e ka qitë, pa qitë i përkosin e
nën markë të vetën me dozojë një reklam, e kom komponu për Skardiani, kompania sigurimeve, a qeni Sharrit, kompania jone ka bo edhe emnin, ja kom gjitone. Skardian do me thonë, Skardus është emni vjetër latin i malive të Sharrit, edhe Gardian është qeni qirun, është roje, do me thonë Skardian kombinimi këtëve dy fjallë ka të emnin. Edhe shumë firma të tjera. Ka po... Interesoj për këtë volës, a është të vërtit që nëse ki punu me taj, duhet me dhonë përqindje, je duhet me... Ja, jo, në fakt është një pagesë e fundit që nëse ko marrë kur. Si ki marrë kur? Pe faktit që im kanë kërku. A mund është me marrë? është në proces gjysor. është proces gjysor. Shumë kohë gjatë. Do të shkojmë pak me një pik tjetër, të umorit dhe vazhdojmë më vetin pa. Eftojmë në skenë gullën. Mirëm Roma të rëllavit, mirëm Roma e një mire, se po ka për cjani. Zotëri Adelina, Fisnik Ismailin falso Abita, a një mire që është po ka për cjani, se dishka qik migje sa... Qik migje sa kom, po. Pa, po më vjen mire. Të rëllavit, a një mire, që është po ka për cjani? Mire, falim dhe. Ani, po më vjen mire, të rëllavit, që është po shkan puna, kështë, Zotëri Ismailin, që është po shkan puna më përgjësi? Mire, poet. Sa të rëshgatë shkan? Shikoni, une kom marrë dhe konkretisht më bo Gardian të rëproje e jotja personale të rëllavic. Duke marrë parasyshe gjithë mund të rëllavic, duke o nisë nga kariera juaj. Se keni një karierë interesante të rëllavic. Une kom vendos prej sotit më bo sigurim personali juve për shkak që ti ke pas disa konflikte me Hashimin që e ke shë, ja, i ke thonë shkon në hamëm të hyrës. Marën në konë për hajtë. Jo bash. Edhe marën në konë për hajtë. Ok, qështu dishka të rëllavit? Tani ka dere veseli të rëllavit. A momin jashtove. A të kujto që e ke bo me gjesh ka dere veseli qështu? Po. E shqiptarit mi a bo me gjesh mazis e mi thonë shkon në hamëm të hyrës. Tani, të rëllavit, shtu kulmi ketë ka paki që une përdu më bo sigurin personali jote që ja do me vetë vendosjen të rëllavit. Do me thonë, ti je e sulmum nga të ri perspektiva. E për e më siguru që me pështu ta mën, mës me pas sulme, une do të më konë sigurimi jote se une shumë këm pas kësi e këm siguru kësi fare VIP e kësi fare politikone të ndërëshëm e këm pas që i këm siguru. Po e pak problem njerën, më ru njerën 2 metra e 130 kilave që. Problem? Pa, jo, që për vynë atina më rrundë. Pak të rrunë, jo ne pak të rrunë vetën, pak e zotit të rrunë. Pak rrunë, vekë nuk hanë shumë të rëllavit. Edhe bënë me pak kila. Që se merë këto sigurim, ti dush mi morë ti për veti, mas në du sigurima. Po, këto për shkak që kjo do prej vetë vendosjës, që aty unë vynë mu edhe një gjatë sigurima me rrujt dhe vetën, ta një në këto me rrujt, se që aty e reziku më i madhë të rëllavit. So në këtë të VIP-at e kësi, këtë unë i kom posë në sigurim në Kosovë të rëllë, pej mas luftës e të përpjetë. Pa ta shko klana e në lajile. Po jo, jo. Suksese ki, se pëthu VIP-at, VIP-at. Sukseset ndërësh me të rëllavit. Ka me ki pas lo klientë. Klientat e, kërejt me që ta pëllit, mas pare e kom posë e ramushin të rëllavit. E kirujti, a? Po, unë e kom siguru edhe s'ka gozu kërkush, as të thamra mu jo afru, pasha babën temë. E te ura rozva të, ramushin? Ne, se aty e gina posë kontoratën veshterit e ura të rëllavit. Si ta ka përcejsh urën, dhije qka gjonë të rëllavit, a e ka ka përcej urën edhe, ja kanë ma visu, unë nga ma e kërë, gjësë të rëllavit. Bire, i pa ta thonë që aty ma mirë që se ke ka përcej u lëberit, se ma pas ka përcej u lëberit. A që, kjo me liatë të rëmkulli e ka përcej lëberin, së da di që, s'kem të me bo. Kanë tjetër e ki pasë. Këta një kom pasë këto e të rëllavisi Milemi, Zekën, e kom pasë... Le, më s'nallë. Milemi, Zekën i pasë këtë fort, po edhe Milemi në të kanë rejtë, të kanë këputën. Kësh be e kanë rejtë të rëllavisi, s'ko shonë, s'kër kësh me pasë prej kër njët vetë, pa shabë abën temë. Po të kanë rejtë televizion? Po jebe të rëllavisi, rrëllë është, a që të me du që të... Më ka tjere fytë të rëllavisi. Po, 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 po. Më së letë që më, ani... A, më së letë që... Ani mirë, hajtë që mi lejnë. Falemendiri që shumë suke të mirë. Kon tjetër e ki pasë? Tane e kom pasë këto të rëllavit. E kom pasë
të be Recep Selimin, Kamishin, e kom... E knoqe kret? Ta shë Recepin a Kamishin? Kret, të rëllavit! Po bash Recepin që paske posë e Kamishin këta të kanë rëj me zveti. Nëse të rëllavit në kënë të rote, kena mjështëria me zveti të supelet bon. A të s'kom qka me jo boha sëne? Të ne këmë posë këtë bërë të rëllavisime, kjo be që pat Arbona Gjorën e këmë posë të rëllavis. Dhe se kretë fort, edhe Arbonën të kanë re. Nëjse me Arbonën në kënë të rote këna posë, une me ofru dhere të shpia. Kërë ofruve të shpia, dullë burri vetë, hajde për dollë mi popim dhe, kënë dullë në veç kërë e thërën burrin e vetë, e se e kanë sulmu, e kanë ngëridh me asin e për Allah ufka sene. Të në të rëllavisi këmë posë këtë afer këngëtor të Noizin Geto Senet e kom posë këtë fare. Ferron e kom posë. Ferron, për të këtë që i përmenë në dhe që tash ti pas kanë rej. Edhe Ferron ja, të kanë rej. Nëjse të rëllavis, Ferron e kom rej vetë. Se a i ri e sene, ato doshë me adaptu me mësu, qëshë më mbërojt prej armikut, kur të vinë armikut, se vjenë ka nuk e preti, heq, e i knetë. Tani të rëllavis, këm posë qështu. E të rëllavis për më bune, sigurim jo të personal, ty dush me posë edhe një dress code, edhe disa obligime mi për mbush, e pëtën. Që mësë me dole aty, për shemull, dress code, dush më spori... Qa dress code? Dress code, ti shatë me që fare mi vishë. Aha, okay. Kod e vishë, sa. Duk u dënë absolut me dole minicë. Se mund me më ronë provokime të rëllavit. Edhe kom të gota si e lëpa zonë. S'po foli, psa. Tane të rëllavit nuk u zonë me dollë me kërë normal. Vetë me të blinduar të rëllavit. S'po të bëjka punë. Sja. Unë talë me bicikl. Këmë bicikl. Absolutikisht me bicikl normalin nuk u zonë me dollë. Vetë me të blinduar të rëllavit. E komu në bicikletin enkas të blinduar për klient të rëllavit. Shka trune e bicikl. Po të përshamull kërë gjujnë me snajperk. Edhe kur të binë plumin e kërë aty, e këthet plumit e masa dhe nuk ka shantë me të sasit të rëllavit. A ku ka se kjeri po, pësë shtu i rëthu me gjamë nështa. Pa e këtë këthet për jekit mundet këti mi mirë akumë, vërna i sanë. Të rëllavis me rëndësi e bicikla mos më shpu më kone e blindu me se mu më vyna e bicikla dhe për klienta tjerë. Une nuk e këmë të. Nëjse veç shpire të mësë më dollë, pe marin sigurim njerë, edhe këtë berat bëzhollën, edhe këtë jetë a gjarën të rëllavit, se rezik jënë, shumë rezik, se këta tjerë që i këmë siguru, jënë konë përse. Pas ke pështu. Po, i këmë pështu. Jënë nërshin edhe që ta dy të ti. Kështu që ju e keni të sigur të rëllavit, shpinën unë javruj. A i ki posë ta klienta para se me ongër dhe ja këta, a mas i ka në ongër? Ja, të rëllavit, ajo let jetë relative në mesin tonë. Faleminderit, kështu që unet pres e me kontrat duhet me nënshkru të rëllavit. Qa dore paske shumë të mirë. Ta kisha kisë pa ketë hekere paske të rëllavit. Kruise të tardzej, kruise të tardzej. Natën e mire, faleminderit. S'pë i me folë për raportet tuja me, se thamë pilojnë politikën anë, raportet tuja me Berata, me gazetare, me... Unë e kom problem me njerës të dashakqi. Unë sunës. Kom problem me gazetart specifik. Kom problem me njerës që se krymë profesionet ty në mirë. Nëse një gazetar shkrun qëllim shumë për me jacenu dignitetin dikujt, për mu nuk o gazetar, se po e thënë kodin e gazetaris. Njëjtë e kome me një doktor i cili e thënë betimin e Hipokratit edhe bën gjana të cilat aj nuk guxon mi bo. Njëjtë edhe me avokat, njëjtë edhe me prokuror, do me thonë, unë e kom problem për mu ata njerë që në të mirë. Edhe shumë tjeshtë. Ti blok, a të ka bu aj blok ty? Aj ma ka bu mu. Aj ty të ka bu blok. Më thonë, me ta ek blokin e imuni me folë. Ma ka ek blokin e agëmbo një komend, ma ka këthy me nërë. Ta ka nuk ka. Së tre ty rahat. Ja, së më rrinë. Nuk tre rahat. Po dolim të një borni. Oshtë ajo njëna prej punë va pokupolla e veprave tuja, që për momentin, po thomë, se nështë ta nuk o kërë vepra halo, se ka vepra, kërë vepra është ajo që
një jo bën një në karrierën ashta. Dy e ma shumë atërve që je... Maestro. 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 Po, për momentin po lojmë kryevepra juaj, se na shtakim me kotia. Ja, është, po. Pa dyshim është kryevepra. Nisan shumë i thjesht? Absolutisht, edhe thëmë. Një fond i gjermave në hekra? Tash, që qështu? Une me një borën e kom fitu qmimin matë nalë në botë për dizajn. Lion. Luan e në artë në kanë. Do me thonë në kategorinë e dizajnit. Tash, të garit e ti me dizajnu një sen, e qelë Photoshopin, ilustratorin, dizajnon. Une bëjha e gare, thëmë qëre. E qelë Wordin, e shtyp Caps Lockin, e shkru një borën, janë ndronë fontin, janë ndronë gjyren. Qësha fonti? Fonti o Din Black. Din Black. E janë ndronë fontin, janë ndronë gjyren, edhe fiton Luanin e artë. E qënë të një mjeshtë të hekave? E që po dhe, po tash, a i detajtë si hinë, po do më thonë që ajo pjesa konceptuale është kure thjeshtonë edhe do në banalizuat qaqë. Po mra pasaj, jo në konë 15 vjetë përvoje teme për në arritë, se ti të i punun që të fush, një bonin kërë e këqyrë sët, është kërgjë, një fjallë, e maru me në hekër, me një fond të caktum, po, momenti, kërë është bo, po, do me thonja, momenti edhe do me thonja, edhe krejt, do me thonja edhe ekzekutimi e saj, e ka arrit një farë emocioni i cili o metë. Ta shti, ti si krius, qoftë aktor, artist, shkrimtar, poet, edhe designer, që krejt qëllimi jo në është me bo diçka të cilën e lenë mas veti edhe ki plot autor që sot e kësaj ditë e lexojnë adin, edhe që ajo është arritja ma e madhe, ki piktor që lërsojnë punimet e tynë, edhe për mu, kërë e kom bo një bonë, e kom maj masë e jeta, edhe një gjysh kom pas momenti që të isha, për që ta jam hala gjallë, se une mas lufte një dyjerë, jëmë konë shumë gatë me vdekë, edhe... Se? Se... Më kam fishklu snajperi, më kam fishklu të veshën, e rëpër pa më ka huqë. Se mështë pas farë probleme tjera? Jo, edhe një prej dhe konë të në fshinë, edhe ti kërë pështon për lufte, edhe anis me më në thu pëse bashkën e pështova, pëse pështon shok të mi. Edhe ti mas njëna anis me më në i hinë pak fellit, që i patahi edhe one pëse jëmë qëto, që është arsyja. Edhe ti gjithë me nën një arsyje pëse je në kitë botë, edhe më nëhësh me gjithë. E une kom pas momente që të isha, a, që kjo ko ka arsyja, pëse, adin, me lonë që shaj, adin. Edhe që a që kruat, me vitet të tonë. Edhe të njësit kërë qova pizjumet me të thëmë e shkurt edhe pas që alojnë, në gjallë janë njësa me nuë, s'ko ka që kjo, adin, për që ka qëllimi janë njërë. Përësin punë të tjera, po. E qa që madhe ka qenë për mu që atërë. Edhe, po, krejt që ajo ka qenë rezultat, se dhe njërës ma bëshin, që a kur që s'ke bo, adin, na këna mujt me bo, ani pëse se bone. Adin, është që ajo që përvoja e mahershme edhe kitë puna që këmë bo. Ju borë një, në fakt, nuk e ka vesh kuptimin e që ato 8 ton hekra, sa thaj ka? 9 ton. 9 ton hekra, po është një brand. është brand. Shkado që është brand. Më nëshë me bo punime turistike me ta, më nëshë me bo gjithë shka. Pile t'i kësha bo me vakto në qëtash milioner i kësha bo. T'i kësha marrë ka 2 cent për se cilit suvenirë. Qelsa, po suvenirë që bon. Nuk e kitë mbrojton ashtu, a? E kom mbrojton. Po nuk je hi me... Nuk jom hi, adhin kush donë me shqit, mundët me shqit, po adhin 5 cent, 10 cent më takojnë mu. Se donë me shqit. Se dhe këtë djali që e boni atë autoktonus e ka fitu të drejten në Shqipni. Që s'mujnë me bo majica, flamura, bluza, këto se... Po edhe me mu, është ashtu po nësë jëmë shku me një kërkon, nësë jëmë shku bja ndalu kërkojna... Do djemë kanë qenë korekt që i kam bo do skultura, kanë orë të une, edhe i kam bo shumë të bukra. Edhe ma kam bo përdoj me pas të drejtën autoriale me prodhu, unë kom thonë, okej, unë së për lypi për juve financiarisht kur gjo, po të pakten për gjdo herë që i prodhoni janë njësë të mi shqit, bimi do që une mi falj. Edhe mi kam prunja 20 copa edhe i kom falj që ato edhe shumë të bukra e në. Edhe të kanë metë edhe a dy pa falj që gërës për mi falj mu? Ka, di shka, po, muj me pas. Pile sot e shqyra në zira, po.
se kështu ka njerëz që bojnë majica e bojnë kse po kurse më shku me thonë skuzon a me drejt nuk ka me përfitu për asaj a ne pse monumenti është monumenti është prom publike të drejt autoriale që më takojnë mua i smunët mi shqit shumë shkur s'pigo ma qysh kiti drejt ti mi lyhe mi ndru dizajnin nuk ka shtetit jo ta s'pigoj se krejt kjo bodë në bashkoni me shtetin fillimisht ideja ka qenë mu lyhë gjdo vjet po për shkak të do konflikteve që i kom pasun e me qeverin mas ju bo puna pagesës e puna e meritas, ata dëshën adin krejt, një qysh mi marë meritat për veti, unë qëtër jënë bo person publik, se unë ma erët kërkush se ka dit, që kom bo unë punë të mija, qëtër u detyrova unë mu bo person publik, për milion mos mu politizu një borëne. Edhe mas futjes tem vetë vendosje, në politik, asnje nuk o politizu një boni. Kurse ke po një bonin të e promovu në e parti politike, ose të e ep në e mesaj që i shkom për shtoti në e parti e të caktu në politike. Po jo, ka mujtë gjithë kusht tjetër. Bile mundi madho konë mos melon mu politizu. Kur Astrid Salio e patnis fushatën e tina, kunder Isa Mustafës të një boni, të i thonë, qërë në qështë për rinë gati Isa Mustafa një boni, ta faktikisht ishë partia Astritit që si ka ne gati edhin, edhe unë e pata sulmu me njëherë, edhe e pata thonë që tu më sprekni, kjo zbëj, qaq e pat neglizhu politika një bornin, që se cili për mu kam pas faj, edhe që ndodhë, vitin e parë nuk këm lojnë në Gjirosë, e unë e tash sëmë, ajo soprone jam jam e shku me në Gjirosën e vetë edhe ju kom shkrujt ato në shkrimet fillimisht këna dosht me rujt qasoj dite për momentin që ja ka njës me shru dhe tjet i ka hub kuptimi tash një vjetë shkrujt të njerës dhe së më shetimi në alë njerës për dëshires me shru edhe në thash oke shkoj vite unë mlun ato në shkrimet ditës por nuk i ka mon që atë vlerën historike që ka mirë është tash me në Gjirosë gjdo vjetë ndryshe edhe e bën monument gjallë, i cili të e ndryshu pamjen gjdo vjetë, ishte njës me ardhë me këshyre, me fotografu. Dilti të një borëni kur dush, edhe kime pa dikon të fotografu. Oshtë pa dyshim monumenti, ma i fotografu në nashtë adhe në rajon. Edhe, kur ti e bën një atrakcion turistik, në cilin këthen, turizm nuk ovish kur vjen dikush pi ashtit, ki turizm të mrenshëm, kur vinë shkollat filore pi Gjilani, në zonësat edhe vinë me po një bonin është turizm i mrenshëm. A keni gjeta u lëgënën jo? Ja, s'kom do është kërë në gjetë, unë e bile kom qef kushuin. Edhe ideja konë në vitin e parë me në Gjirosë me flamuj. Sëm kanë lënë, edhe unë e s'kom do është krymë veti me bëhat punë. Në 5 vjetorë, ju shkruju në aty në prapë, i pata shkru Lora Dumoshin komunë, atër ka qenë ndretore kulturës, e i kom shumë Memli Krasniqit, Ministre kulturës, ju kom thonë, duni me Gjirosë, se 5 vjetë që shobo, o lonë mazdore, o fliqë, duni me Gjirosë, propozimi jam është me Gjirosë qështu, me flamoj. Ata pan vetë mu, jënë shku e kanë qitë një kamion që aty edhe kanë Gjirosë a petë Saretë. Bile asë nuancën Saretës se kanë qëllu, edhe bile një kompanije e lushtakën do konë që e reklamëshin vetën aty të Gjirosë, edhe unë indinjova shumë, se praktikisht ata intervenun në një vepër të dikuj pa u konsultu me autorin, po sa qësht nëse autori e ka idin, tash ideja jam nëse o pranu du të më realizu dhe në fund, ta mu se më kanë lonë me realizu. Se ti me imenit në erokon, shefi po thët që duhet më rrujt autenticiteti i veprës, e ka dalë shefi, atër kryeministri Hashim Thaçi, pi kalzon autorit, që është autenticiteti i veprës të vetë autorit. Adin që është ajo, autën. Falë, zëtëni, ti e kryeministë, ti kryepun të uave që së mund është e në vepra artistike më përzi. Edhe unë e që ndodhi, kur ata i lëjtën, ata i ngjyrosën, se unë e kisha një farë obligimi moral, mos më ngjyrosë ato në shkrimet. Kur ata i ngjyrosën, mu ma qëllën derën, mas të nga me bo që du me to. Edhe unë e bona një thire publike, thash hajde kush do në Gjirosë me flamoj për 5 vjetor, edhe dullën 150 veta dhe Gjirosë me flamoj për 24 orë. Edhe monumenti dullë diçka monumentale, diçka tipër e bukur, prap kem të i fitu një shmim. Kem qenë nominum për Clio Award,
për pak kem të fitu qmimin, do me thonë nominim. Edhe në skara kër nominohësh, është një farë arritje. Dhe nështë që kër kalzojnë për në aktor, thonë, ka qenë një nominum për Oscar 6 herë, për shamu. Na unë nominum për qmim, edhe u po shumë mirë që ideja jem me të vërtet vlenë, edhe duhet mu bo qashtu. Në ndërkohën e dojshat gjithqysh mu institucionalizu një borri për me hi në... Bugjet? Jo, në bugjet. Kretë këto i kom bo me paret mija, pos herën e fundi qëtash. Kom dasht kjo mu me qenë e mbrojtëm prej institutin mbrojtjes monumenteve. Aty, pak si gabimesht, atëherë u thëj ke, valaj, monumenti duhet mu konë mini që në vjetë i vjetër mu mbrojtë. Jo, ka dalë. Monument është edhe një vepër që jo bo para 15, 20. Ka ndryshu. Monument është edhe deklarata pavarësisë. Ka ndryshu, pikrisht, ka ndryshu. Po tashti inatet e tyne nuk dëshin me buqë të une, dësha kjo mu institucionalizu, masë ne bashkëpunim me institutin mbrojtje e monumenteve, mu marrë veshë e me thonë, hajde për ngjyrosim si vetë qështu, apo qështu. Edhe nuk ndodhi kjo deri në erdhë në zgripës puna UNESCO-s, me na pranu, tash në UNESCO kur kishe me apliku, për me të pranu normalisht në një burnin aty si monument adin, e kanë shti për mu pranu në UNESCO, më fund su pranu në UNESCO, po për fatë mirë tash një burnin që tri vjetë është në nëmbrojtje në institutit mbrojtjes monumenteve, me të cilin une gjdo vjetë e pja propozimin qysh mund gjyros, më ledhët komisioni, une arsuetoj qysh po duke gjyros, edhe ata masnena e aprovojnë. Që apo doj me bo që sa, e kena me bo si vjetë, jom shumë i bindun, është milionë dhe tjertë tashme e pideja. Une deshta veç që to 5 vjetë, që 5 vjetë për gjyros, me anis me në gjyros. Në herë dhe avon kom e dek, një boni kom e metë, edhe që ajo trashigimia një boni të gjyros duhet, po e unë para një bonit kom e dek, të që shë monumentis hekët, të kështë ashtu. Pavarësisht asaj, moj me shku me Lypazel dika dhe mos me tu këtu, po du që njerës me ep ideja dveta e mas një komisioni në mënyrë transparente me vendosë cila ideja është ma mirë. Me zgjedh idejnë ma adekuate për me nëngjëros. Punë pas kemi në nëzirë bol, po shu që kemi me dishka me shka mo. E di që në këtë emision na gjithmoni mi mundu me zbulu aktor të i tyra, tëreja, tjera, tjera, edhe bojmë ka një audicion. Jove në kalu në patem një audicion, një për pikave të audicionit kanë qenë dy djemë dëvëgjel, fmi, po shumë mirë, e shojmë audicionin, këthejmë pas pak në studio me ta. Drini dhe Blini. Si e keni emrat? Unë e kam Blin dhe kjo e ka Drin. Vim nga Vrella, komuna e Stok. Mirë, a e një vlezër? Po. E anxhujo se limano. E po më pak për audicionit Drini dhe Blini, apo Drini dhe Blini. Cilini Drini, cili Blini? Drini. Ti e Drini, ti e Blini. Mësi abit, mësi e ti Drini, që qështu më tha dit, që ti e Drini, ti e Blini. Po valoj. Jo, unë më Drini dhe Blini. Ky mas dirë, s'ku kemë më tha, unë jëmë Drini. Më pas ka rajta. Sa vjet i ki? Tetë. Tetë, a në shkollë po? Po. Klasë parë, 2-3? Në dytën. Në dytën, në zanë si mje? Shkëllqyshëm. Shkëllqyshëm. Dhe më thonë me? Me ka i 5 e që anë, ha? Ka i gjysë me 5? Ja, vish 5 e. Vish 5 e. Për i ka i dje? Jem nga Vrella i Stogut. Vrella i Stogut? Po.
Un jam 10 vjeç dhe jam në klasën e 4, jam xhan çifkëlqyshëm. Me notat 5-she, vi nga Vella, komuna e Stok. Qysh do të pini katumit për vishit a? Po vllazën jam. Vllazën? Anishka? Unë kishe këmi në e katun tjetër, ti më në e katun tjetër? Ja, ja. Ja, ja. Rini është shumë i këndshëm. Këta dy janë dy bukurosha, cilët traditën tonë shqiptare janë të praktiku atje. Ku po shtroni, në dikun shkolla, po keni në i... Në Stok, në Stok. Në i shoqata, po shkollë, shoqëri kulturë artistike. Ku që mësën me valzu? Për Troguavs, këshyrën në YouTube. Ha, për YouTube, si mësën. Po, edhe për shto tropojt, shto vale, Bobi. Bobi mësën. Të më thonë, nuk keni me nëjë shoqat kulturë artistike. Edhe profesorë në mën bloka në mësën një Stok. Po, në shkollë. Në shkollë në muzikës, në një Stok. A ju mësën, në regullë është. Na zdojmë i mundu se këta nuk e nërë të me jopë lojme. Asë ka nevoj me folë shumë, po kalzojnë me punën e vetë. Drini do të në aktë në një kongë rëgovqe, apo? Urna. Edhe do të kemi pastaj një vale të rëgovës. Këta dinë edhe vale të rëpojës e dinë shumë sene, po është knasi me i pa. Shkojmë. Yeah.
Bravo. Dvogjel, dvogjel, po tradita s'pjarrojnë, fes. I kemi arru pa ka shumë. Bravo, ja. A, si kemi arru pa? Ja, ja. A di me kësy ti qështu? Jo, zdi e që dinë në Barcelonë se që është kalinë valë e rrugohë, zdi a dinë në Barcelonë. Po e di, po kalëzi publikut. A dinë jo ajo. Hajgaro, është më zonë kështë kuptarëni. Po kalinë me një odë, tash për dinë në odë atë që është flajnë krejtë në tokë që aty edhe... 40-40 vetë. 40 vetë aty edhe janis e zen njonin me shku nevojtore edhe qotë pijgjume, tash terë. Edhe mos me qukë ta burra tjerë, anis me hecë në përta, kështu ka dalë, ta ty afru derës, kur hinë ajë tjetëri që okonë nevojtore, edhe ajë hinë kytë ty dalë, edhe ta fëtë, gjashtu, rap, të mënu me shkelë. Mos me shkelë, mos me qukë njërës për gjumit. Mune të vërtet më konë zdive që... Edhe i verzion tjetër, po ato ta kalëzhej privat. A, okej, unë përshetaj. Edhe ajo është i mirë. Eduard Rokitje, i falenderojmë shumë, dyllë shkonat. Paka shumë, kemi njës me arru pak traditën. Po vërtet është se, adin qysh, interneti, teknologjia, ta kam pru botën shuplak dorës, dhe ti influencosh për kultura tjera, prej sene që i sheh edhe detyrimisht kur influencohësh, kime ndryshu pak edhe kime ndryshu traditat, po miro me marë, une që pak të më përvejtë, që amenoj është me këshyri me marë të mirat prej se cilës. Po. Une këshyri me marë të mirat për se cilët religion, për se cilës kultur, për se cilës traditur. Nuk shkoj me bot diçka mu vesh, na qysh, vesh pëse po veshën do Amerikanë caktum. Diqysh nëse më përqenë diçka që ka mujt një japonez me vesh, e provoj veshe, ose diçka jonë autentike. Shtu që ti këqyrë edhe personalitetin tënë me kriju, fund-fundit be jena njerëz të tënë, adin të barjerat gjësore, kulturore, sene jonë veç diçka që me shekuj nga kanë vequ. Fund-fundit një adënë e kena, tënë jena njerëz. Adënë o përzime me shekuj me vite, po... është mirë me rujtë traditën, është mirë me kultivu traditën, po ato pjesët e mirat traditës. Në spajtona me faktin që dikosh për shemëll si hakmarja, unë e konsideroj si traditë negative jona. Po, alo është të funksionu. Edhe, po që, unë e qëta kisha pas që me pati u shduk, shemëll. Shumë dhe në kërë dhe shtetë. Qitë pjesë traditës tonë, si kisha pas qef me pa mo të egzistu. Unë e kom qef me po institucionin e besës të funksionu që është duhet. Mu pak e mbrëngosë e fashti që pse na o dosht me shpik besën, nuk i fjallë adekuate specifike për besën në gjuhën angleze, ose në gjuhë tjera. Do me thonë, kjo për vjenë që nasë që na konfort besës, tuk që kena shpik fjallën, për me adhonë besës një tjetërë. Nështë ta nuk ka pos institucion që i ka garantu që ato që për do me bu dhe... Po pse, a ka pos në Anglijerë? Besë është i pra kontrate. Fjallën që i ke dhonë edhe në Anglijnë me sjetare, s'ka pos në e farë institucion e në e farë ligjë që t'ka denu. E ke dhonë fjallën e ke majtë fjallën. Po në adhosht me shpik një fjallë për me majtë fjallën. Apo kuptënë, mu që e pak më brengosë. Gjusht sa më krenona me faktin që ne kemi fjallë për besën. Me këtë pak e najgore, po, adi vish njerës të pa besë e kanë shpik besën, që ashtu i bje. Që une ka njëherë menona, se une krenona shumë me faktin që ne kemi fjallë si besa të cilët se kanë anglesë. Po kënallësh me menu, ma se thu, ka dalëve se une kom jetu 12 në Anglija dhe jenë shumë njerës të fjallës. Dinë edhe ata me ta lujta, po kuptën. Po, një me kur thët diçka, ka me që dhe në fund. A ki në shtetësit anglisë? Po. Ki drejt me shku me jetu atje dhe gjitha? Po, unë i kom dy djemë atje që jetojnë. E di që i ki dy djemë nga martesa jote, po? E par, po. Ta ku është rrinë me ta, jenë rritje në bomat në dhejtë se ti një unë i bine, Petriti? Po, vigani o sa unë e fix. 23 vjeqë, Petriti o 16. Që ta shkesh një avë nëjta, se një bo një ke në një ekspozit në Muzeon e Dizajnit. Po. Që ta shu eksponu. Ke një ekspozit shumë interesant për mesajet matë
politike 10 vjetë e fundit krejt botën që kanë bo mas shumë të jehon, jehon. Edhe ishin shkuaj këshin maru një nëtë ma dhe 3 metra qysh është kjo këtu në Prishtinë, edhe ja këshin vizatu flamojt, edhe kanë eksponu në mitë dispozit. Vetëm njën edhe sigurisht një përshkrim aty të një bonë. Përshkrimi, për mas i kanë qitë fotografit e një bonave qysh është mbo vitet, 5 vitet e fundit. A shkove vetë apo ke mësafir iftun? Jo, unes, këtu nuk janë, këtu hapët ekspozita, edhe nuk thirin, këtu veç, para prakisht mirë është vesh, ata më kanë lypin formata. Kanë shkel drejtën autorit ata, qëfse kanë bo një një qashtu? Ja, mu mi kanë një kanë krejt, kanë vetë, okay. Me mu jonë konsultu, para prakisht kanë kalzu, edhe normal të i pranon, i nënshkru në dosane, me cilat tash pranon, edhe në muzej, kur të eksponohet, diçka nuk o që dush një ajab drejtat autoriale saj muzeu eksponon një vepër caktume. Sa kanë hap kërkosh në vetë këtë Kosova jemi bosi muzeja dhe... A mu ke privilegje adin që aty kënë posterat e Hope të Obamas, e menerë ma që aty kënë ju borë e kënë do vepra tjera Jesui Shalli, Occupy New York, këtë ma të nësishme krejt që ato që a i keni që të mdhët vjetë e fundit në përbot jonë konë që aty. Bravo. E kur ta shtine veprën tonë edhe kur... Pse sa mirë, kur ta vlerësojnë ma zëtë vjetë. Atë kumë thonë me suflëq me politikë. Për politikë e ka hetë. Paj, se ki kesh. Po vesh, ka pas momente në të feshe kyqë në politikë. Të kumë thonë kyqë, po gabim një kyqë, e ki po adhe vetë që i kyqë gabim, po ta shtashojmë ku pëngjitër. Se cile ka mënyrën e vetë, qysh mu kyqë politikë. Ta shtashojmë ku pëngjitër. Që kjo ka në mënyrë e më qysh me komuniku me publikë. Ta shjetonë Prishtinë me Nitën. Jetonë Prishtinë me Nitën, edhe Lepurën. Nita, edhe Lepurën, më staharojmë. Lepurën është një qanë në joni. E ka njësë për Lepurën, ju ka dollë qanë, ja ka në gjitë emnin Lepurën. Arsyja pse ka Lepurën emnin, se kompania jam e ka emnin Karota, edhe Lepurën është rocë Maltese, cila s'ka qef me nëjnë shpi, me qenë se na dytë punojmë, për me Lepurin e marrën, ja këna në gjithë e amnin Lepur edhe manë zyre, rrëna, jo është pjese zyres tonë që atë, rrënë me neve në zyre edhe ka Lepur amnin, jetër në Karrot, ma se në mrami e vjenë me mushpe. Vesh Karrota nuk kanë. E kemi, se disë që është funksionion një ju përkajt është Nita, është e Prishtinës? Nita është e familjes Qena. Qena, po, Prishtinës në vërë. Ne e kemë një qift këtu tonë, njëni është i Gjakovës, nusë është e Drenicës, formullë materonë, alaski po. Unë nuk besojnë lokalizma, unë jem gjysi Ferizaj, gjysi Mitrovicës. Nita... Për gjysi, këmë di që e, po i ka e të shpa gjysi se di. Gjysi po, gjysi më konë, ma e kom masin një rem tropoj që atje. Ka pa. Nita është ham Mitrovicë, ham Gjakovë, po gjysh na dytë kena lindje, na rritë në Prishtinë. Pa dhe dhe është një vetën si përshina i Prishtinë. Unë lokalizmat absolutisht nuk... Adhin, bota qatë që madhe, për me botë i lokalizma, dikon, që vëdin, komuna, 20 km largë. Po janë se anë që ndodhin, dhe në këtë botën, nuk janë vishtë na. Po e vërtet, po adin, ndodhin me bona e hajgare, ose mi pas do pak do traditat veta, vesh jo, tash me qua të edhe me botë ma dhe kitë punë, ose unë e kom rëzi kur lokalizma shkaktojnë incidente, në evenimente sportive, për shemo, kur kapën tifozat e Mitrovicës me Prishtinës morrej. Mos baj gare 32 km lartë një tjetë. Nuk isha shumë si probleme, janë probleme 10 vetëve, 20 vetëve. Po 10-20 bre hiq, kur që kumë pasin e problem të matë. Po zbon me lona ato një shqie të idhë në ligën tonë. Kitë si faktorizoj, pjesë. Po di që shkur e rej referin, sënë një rënë atë punë, adem. Jënë të ndodhë shumë senë, s'ka të bëjë vishë me lokalizë më erë, jemi alas nuk e kemë kryu kulturën e sportit e tifoz lëku të shumë senë tjera. Po nëna pipjezve të qasoj është që kjo lokalizme, tash edhe kjo duhet më shërua, po këtonë edhe na duhet mos me pas kurgjo kunder drenicakve, po këtonë njështë shumë njështë drenicës që njështë shumë të kvilë të shumë të meqeme, njështë shumë të mirë, edhe të ashti kjo ndomja, diqysh masin edhe shkakton... Për së ka full, kërkush për ndomja, ne kem si Romeo Gjuljeta, na kem Roma Gjuljat e na, Gjakovore, Drenica... Oke, aty po... I kem bashku pa. Në politik, për shamu, ka pas në ndikime që kjo... Kaluin këtë, me ku rinia o të ishtu këtë lokalizma dhe... Iftojmë në skenë Romen edhe Gjuljet. Hajde. Qiqer! Bajnë Shqipojnë, që ashtë to.
Ku jemi figurë, ku jemi festikis mojti, ku jemi patriot, ku jemi komandant, ku jemi krius, artist, ku jemi deputet, ku jemi milioner, ku jemi... Më zdalë fjallë, fjallë pi gojës teme, ka dreveselin e komunit të thonë, këtë komandant të thëmë nga mledhë, barë pi koha pare sa këtë na. Ashtë të vërtet, ashtë nuk e di, unë e në qafë thonë ashtë. Bravo, urime, shumë falimderit. Qka? Qka? Ara, ombre, ku shabre që kje nuse? Që që? Qëna nuse? Jë, pëllët, pas ka unoza e bëfe kështë. Anë ka na gjezhë më ke pru, thomë të dreshë së më ke kalzu, unë e mi vesh, di mi jati e lekun, me kollë venin dhe pëllëkt, mi ka shati rota në t'i gëna. Jo, ka jajli herë, me së gotë, të kina thirë me një sunetin kofë kësë metë, sunetin me bojnë. Ku ku vaja mali kanë ra, shqiptarët në fije si po mesin, papore, të rësynet. Më bëhe, kom një mi qëtemin, hini një mi eurë kredit. Pes herë e ra më bëhe synet. Se vdo? So herë e vike ra ta kreditit që ke i kjo bëjke synet. Dikur në mos fatin që kam i preth, a vesh komën të aprefshëm, me ransia i kreditin e lojti. Po, faleminderit. Ja i shala, tash së në ti kismet, gjithë se për të vjenë atë ty kismet, përdojmë i bërë së nët Albin Kurtin, pa i shala, orime, Albin, Albin Kurtin. Ja, thuj gjarrohet që të s'ka bukë për ty, letë kthehet lirisht mrapsht. Se ma s'ka bukë, pëse s'ka? Po, Albinën e kam bërë së nët atje në Beograd, shkijet, atë s'kanë qka i prejnë, mo vështja prejfshin a i gesht e rom. Po te, edhe në përthan bishtin mja. Ja, ja rom, gishtin, ja bishtin. Gjil. A pi një e këtë zotë një, mas parë, t'i këthemi teme se, a pi t'i kush është kërë? Reja shërjet e velullet, vëllë e mirë. A pi një ma njëri është deputet është, a pi një deputetin që zoni ma ngritë minë kuventin e Kosovës, a pi një deputetin. Ufë, dëni ka koda i bujupi, o dresë që të onë. Oj, po dalli si preshe fljot. Jo, ma ganimeta e mune. Jo, jo, i prese i preshe fljot. Se po mirë i ke posha të kaqërrela, si pipiliu dëkshe. Plus e më shifshe gozin lëtë sjelësën të. Ajë që e dion e ti di përët. Oj, gjyllë. Oj, ganimet, apini njërin. Nuk është deputet, thash. Nuk thash deputete, deputet. Fisnik Ismaili. Fisnik Ismaili. Adelina Ismojdi! Dreshe të ongët për e desha, e pas ka prisht atë zanija. Deputetin zoni më ngritë minë kumend, Fisnik Ismojdi. A piti në tash? Ku, ku, për qysh, për diaj që shonë me rëpë! Ku, ku! Rom, qërë që për thëmë, me bo, me të përlo, që kë, me të sho, kur mo ditë me sy së shëti. Po të kalëzëj, rëp t'i në kë, pa shanë zëti. O, Fisnik, me se ashe për të madhe, se kjo, kjo pidin kush je, fort mirë. Kjo e din edhe vepërim të rinë tonë, e din krejt Kosovë, e din krejt bota kontributin tanë. Si në artë, si në ato krimtari që ki bo, si deputet, si krejt. Edhe ti bëllë mirë për den. Qia i ka? E keshë a parë e kësa në është, që është pi drenizës. Konkretisht nga qytetis këndëroj t'ju lutë me cekë që do se harën. Përde? Pa. Edhe e keshë a dytë është me partin demokratiket Kosovës. Me nërë me thonë ja u hëngë shmutin. Me kishja, partiz demokratike. A pidin tash, edhe drenis, edhe pedeke, tha nuk ja apin hakin ju. E një me bashkë, falj, një sekund, bashkë me interesuar mi ditë, për shka vloj kini iri, pse vloj s'doni mi pa me sy, pse ju rejni këta vetëvendosin ju pedekeja? O, ku mos mi ju rejt mëre këta? Se që mon vetëvendosja. Po, jo, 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 që është një biznisër e bocit. Shukma biznis, pëse biznis qka? Po, janë e zënë rom një herë e protesta, që ishin gjujshin me gur, im shumë fakarallakut, shkelim qelim gurthys. Ta më një i qelim gurthys të kryjmë atë farpune, të ndrunë strategjin, pra jetë, meqëm, janë nisën me vë, gjujshin me vë. Qëmi na krejt skenderoj, drenisat mobilizëmi, krejt fabrikat pullave qelim. Besëm, këta e paralajmërëshin protestën, zbëjshin farpullat vë, me gjesht janë zërshëm. Ta më një për në vë, të gati me shku të ndrunë strategjin. Pa botash? Me gaz lët sjelës. Për që atës në nëzënë në ngësh, se në orë me kësise në sa dush, veshë o monitorum, shkum, ta më në shkum ja u jep gozin lëtë cjelës,
e ndrun janë se në musho që shtë me rëbë, me sen tash u bo për dhe pisko mas pi morën vesh kush, atë që aty rinë, që aty shohën, zdi që ka bojnë, vlo, që shtë për shtetë. Do me thonë, pëdëkeja dhe dhe do se punë biznisi ku ka konjë aty, a? Bajsh! Nejse, a ki prane nej sen me se kjo tash ka dalë pi vetëvendosje se ki shërbez mund është me full. A ki nej porosi për vetëvendosje në ti? Nas fori Allah që për blef që je dalë pi vetëvendosjes. E dyta... Fa porosi je ki për vetëvendosjen? Rënëft për dëkëja. Me shqik mësu, jaj, me shqik mësu, respekt, a, je shumë i madha, ti mujtë mi thirë dy musafirën Ventina, sa që malë sot. Nja, të në mije, valamaj. Për ndryshe gruaja jam e parë ka qenë prindi ka pasë Laushës edhe të Galicës, do më dhënë Drenicak. Drenicak, ta mërë. A shoqe klasës me Visarumerin në gjimnazë? Këtu në Prishtinë? Prishtinë, po ka linë Prishtinë. Se ta shvishtoj se ka kuj në Drenicë? Jo. Ja, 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 jo, në Prishtinë ka linda, jo, po i ka pasë prind Laushës. A një pasë? Një klasë me Visarumerin, unë njëna me Visarin shumë gjatë. Po këtë po ngjeshit mes vete, a jenë edhe të zakë, dikushët, dishka... Shpendi me visarin jenë, po. Po dhe, si familje madhe. Plus të anë atjen vetëvendosi, këshin pasuna edhe martoj mes vete këtë. Ja, ka pas këti... Su kënë kështu, a? Qire, une një me kom nëjtë jashtë shumë. Mes të... Po lojmë si najgora, atë punë, se nuk ka të ne interesu dhe bisetat private se shaj kanë bo, po... Erë shumë vetë si... A ki po dorësim kërë martu? A ki po ka në gjërë? Asnëherë. Për një ma? U me njëtën që na martu asnëherë me grune parë mas 15 vjetë e bashkjetese 2 fmi kështu për fore e na martu në Las Vegas. Për din që është martu është... Po, që martu në kështu, si përkosisht. Kena qëllu në Las Vegas edhe thamë... E në valide ato që bonë, po? Qish? E në valide, po. Po valide, veç që në Nevadë, në shtetën e Nevadës, ki drejt 24 orë mira pishmën e muda, do me thonë që ato 24 orë nëse njoni do muda, mund është muda. Dhe se ti Delfia, se zakon e shkujnë ti. Se në Las Vegas, biznisi maj madhë nuk po bëjke pi kazinove, po pi martesave. Edhe na këmë të uozit që ashtu qilum në Las Vegas, edhe ty shku, ashtë qëve 2015 bashkë jena hina martum që atje ishë mramje, kur qelet nesër, tha hina. Nesër të martum që aty. Pa pikrisht se s'kom dasht me bo gjymysh, kështu të ceremoni. Në sonde të ta bojmë një gjymysh të ju. Interesant, mas një vjetë e jëmë do. Se thojnë malkimi i Vegasit, se Vegasit të e pas që të mundësin mu do mas 24 orëve, sa njeri pim shkon martohet aty e të nesit, kur qohen e shojnë që kam boj e ndahën, e ka përqindjen matë nalë të shkunërzime më butë. Që ta thënë malkime i Vegasit, dhe kur martosh Vegas, ki më do. Mas 24 orë, vapshet Delpia dhe bje pishmon, thusha ku mbo, këti mas një vjeti pas ka Delpia. Unë nuk besojnë në institucion të martesës që shumë se diqysh nëse dënë dikon s'ki nevoj me nëshru në letër që për dënë qatë. Që kjo është e besa që folim ma një e të kontratat. Edhe diqysh në ashtë edhe që ajo, qaj në shkrim edhe ka prish një raport mirë që kom posë. Me gru në parë edhe që ta shqipëm. A këni me të bile pratër të fmive shokët mirë? Absolutisht po. Funksionën gjithë shka? Po, absolutisht jem shokët mirë shumë edhe shqipëm edhe në fakt edhe ajo ka partner tash edhe këna ongër dorë bashkë, këna najtë. Okej, kërësoja me egzistu marveshja? Absolutisht është gabimi maj madhë është me majtë raport keqë nëse dy njës dohen se fmit mas shumë të vujnë që ato. Pysnik, për fund ta kemi lunë në abojmë një disë që një grupi defave të fejzojt, ata të abojnë edhe si ka në gjeqë, ma se s'ki pas ka në gjeqë, kur? Ane, hajtë të njim disin. Ta shojmë, shka, mu më shmi o këthy disin, që fse të kujtuat në këthy disin. Po, veç për të tamarojnë njërë. Ane. Iftojmë në skenë defa show nga fejzojt, disë për Pysnik Usmanit. Pantola si te se o
Kam tut? A, shumë. Se o këtheja disi në në. Po, dhe po këtë tonë në, mund është mi këtë i. Qyre me poezi, Fisnik Ismaili për pleqetri, dine me rima më dhej u shti. Vesh unë jam valën e nuk jam kadri. Pisa, që e cupa me pulla, me mu pas përthyna një të kisha që rruveq. Po, përpora, me më pas qyna i pull, po. Ti mu, bash, tash i dupsu, i orë pa kënë vi. Po. Se dija në kam e diska pa full në fund, përvec se një pytje kështu të zakonshme, qka do të ndodh me GDP-n, që po i thojnë, GDP-n. Kushtë kena mu konsolidu shpejti si parti politike, edhe mas njëna... Nuk ko vendos. Shpendja Dardoni. Nuk ko vendos, tash ullëm vendosim, o shqillë vendimarës që i merë këto vendime, edhe kur të vendosim. A për të që kini me bo, me kalu progun, që fëse merë një pjesën? Krejt varët për punës tonë. Krejt varët prej aktivitetit tonë, prej vazhdimit sinceritetit tonë, edhe normal tash sulmi, oshtu edhe për njerëzve tjertë me cilët kena bashkëpunu që është shumë vjetë edhe në fund për njerë u bënëm monstru ma dhe për ta, që unë menoj që është sa një maj pa drejt që kanë mujtë me bo. Po e kene po dhe për që ato është, në mush ma në moqës duhet për me fut gjutë të rejtjes mes partive politike. Pikresht për fakti që kena pas që a kena ndërtu, jena dollë. Apo kupten, edhe kjo është një farë mënyre kure shetë që diqka që kena dosht me ndryshu mrena dhe s'kan dosht me ndryshu, atërë me bashkin me shnet, apo këtën, na rrugës tonë, unë e përdu rrugës në temë me vazhdu, pa u shajt me njerëz me cilë këmë bashkëpunu 7 vjetë e fundit, bolë jëmë shajt me kundështarët e mi politik me cilë një me këmë pas mos pajtime, po këtu nëse ata dojnë me vazhdu me shajt, le shajnë, unë veç një sen e di që primatin nuk e ka vendosja për njerëz të mirë. Njerëz të mirë ka edhe nëse nuk jonë vetëvendosje. Edhe mu shumë njerëz më ka shkru, ma ka bërë që to e këmë probleme. Dhe më thonë ka pasë edhe në parti tjera njerëz të mirë. Po edhe une kur se këmë hukë këtë fakt, që njerëz të mirë ka edhe asi që zbëtojnë heqë. Da, pajtu është i pa të typë që vëjës Mustafa bukur si shumë qafë, ma shumë sëta që duhet. Une jo nëse, une parë syje si jupi kërkujnë qafë. Së po thëmë ti, këtë komplet që shumë e në gjuhë. Po une kom funksionu diqysh masin vetë edhe në konë, pa morën edhe në protest, edhe në mënyrën qysh, edhe në diskurs, edhe në mënyrën që shumë folë, sa në tunë më ndryshe me i këmë thonë, edhe gjithë më ndryshe edhe jëmë pa, edhe më rëna vetë vendohë se jëmë pa më ndryshe, më ndryshe më kanë lënë rahatë, se më kanë thonë thuj që ashtu, unë e këmë thonë që shumë më ka marrë. Po, fisë ju kënë fisë. Po, edhe tash nëse më pengonë në diqka, unë e mërë edhe baba jam kërë ka posë, ga be me i komet qafë, edhe jes qafë edhe njerëzë me matafërt. Mi, kështu që qasirë... Po bëjtë e ka pas një refim të mirë cilin më ka tregu në një ndej private kështu, i ndjeri, ndej private. Kem pi kafe me ta dhe këm pas shef shumë me pas më safirë që mi mi kalzu disa istuji që ka pas shumë më interesant për mua dhe për publikun, po fatkesisht koha vdekja e tjera, se ka pas me qenë një refim shumë interesant. Ka pas shumë refime interesant ka qenë për mu so shumë so shumë nuk kisha dit për babën tem të cilat i komësu prej njerëzve që kanon pame me më kalzu. Edhe une diqysht pamen nuk e kom bo ashtu tradicionale hen edhe janis që shenë janë i lodhërë, une me neri shtisha ata me më kalzu nëjtë të regim për babin për cilin une s'ko mujtë me ditë, se une 18 vjeç kom dalë për Kosove edhe gjatë në s'kena e tu bashkë. Mas asoj kur jom kry s'kena e tu asë njerë bashkë edhe une nuk është që më karo shumë me babë tamen me najtë, e dësha me ditë të regjime të tynë edhe trinis tina, edhe të ashte krejtë pomën, unë e anisha me kalzu në ajfore që ka shu se babi ka qenë për nga natyra, kështu hajgare gji, unë e anisha me në ajfore që e ka shu babi për me shliru ata, me anisa ata me kalzu diqka. E këmësu shumë senet mira, këmësu senet që babi kishë bo për njerëz cilat se shapas i din. Edhe shumë fore, më për fore së përflasë e të regjimet që ti pithurë, me sigurisht të nga një që është ashtu një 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 të regjim e pik. A ke posë për futbol në isana, për ku me ditë? Përgjësin, ka posë, shumë ka qenë, sigur tishtë dhe do tishtë një mësafirë mirë, po
pak jam vonu tash edhe s'kem çfarë më bë. Fis, të falenderoj shumë. Duroj që në politik ti je këtu. Është Hazir Borovcin për shembull kur e kam ngucat kam me teatri? Jo, nuk kam me teatri. Si pashku te vore Ibrahim Rogovës me edhe pa të fol me to? Jo, nuk kam me teatri, sa ajo. Kështu çfarë ta shkruaj? Po ajo po e di, po ajo kon metaforë, ju do se ana nuk e kuptoni. Po, okay, dhe, po vesh fore Amiro kon, që thashon e një sokë, një tre muaj mas e ndiq baba, Hazir Borovci shkoj tha kum fol me Ibrahim Rogovën te vore ti. Edhe unë shkujta sa të thash mirë, shkon Haziri me shku dhe të vorri babës tem me vetë ku e kalon qelësin e podrumit, se dëshim qatër pranverë, dëshim teshat e dimnit me qumë podrum, e sa të spedina ku e kalon qelësin. Anja, orë më të kalzu jo? Jo, se së shku Haziri atim. A pëse nuk kom një me bo me ndekin politike, kështu, me gjithse edhe ti bashku ndroj jetë bëbë jetë, atërë dhe qush kep vakti zjedhve e shkruve i status. Ba, bëjmë një në fundit shpendit ja përmenë në zeshtë. Së konë më ofi zhjede. Së di që a konë vi shpendit ta përmenë. Ja, një vjetë para zhjedeve, dhe faktor që njërë në fundit që ka përmenë, ka qenë shpendit, se shpendit pa qilu që aty. Të folja mi bën shpendit shumë? I bëj. Do të thiri më safirë, pës do të arruj si ti. Ale. Ishte me ne sonë të pisnik i smajli, ka që ke për sonë të, natë një mirë. Natë një. Shots.